planeti mahnitshëm. Me disa njerëz të frikshëm, autokratën e veriqëm. Vrasin fëmijë të pafajshëm, që të ngjajnë të fort. Ndihem si Zot, të lufta duhet, që të sjell paqe në bot. Askush si ka votuar, për të shkatruar, sa katuar, dërmuar. Ne i themi ndalë, mjaft. Njerëz që lindi në bunker, njerëz që lindi milioner. Ta njërës të këqin të liqë që nga Gjeneza këthin qytetën në Vareza. Njërësimit i apë fund luftës, para se luftat i apë fund njërësimit, njërësimit. Heshtja, lufta nisë nga gënjeshtra, për mund t'i ndalë e vërteta, nëse e themi të gjithë. Lufta nuk fill paqe, nuk ka fëmine për parqe, vetëm të vrarë dhe të smorë, bomba që bje si meteorë, bje rëzullin të kësorë, thim pje kraharorë. Njerës e lindi në bunker, njerës e lindi milioner, njerës që së shori në familje. Stua të shok bomba, vetëm djeli i qëndrinë, natën të shohirë dhe të shprejë një dëshirë, për një botë të lirë, të ardhmen më të mirë. Të ardhmen më të mirë. Të ardhmen më të mirë. Asë luft nuk është për mua, për mua, për mua. Asë për ju luftën, se duam, se duam, se duam. Asë luft nuk është për mua, për mua, për mua. Në gjithë botën pa që duam, e duam pa që duam. Sigi jeni këtij formati, është një kënaqësi e jashtëzakonshme që të kemi këtu me ne. Mirëmbrëma të gjithëve. E filluam pak ndryshe sot sepse edhe situata në gjithë botën është ndryshe. Smenduria e një tirani i ka kthyer çdo gjë përmbys. Megjithatë historia selsa nuk ka treguar që në fakt e ardhmja nuk i përket as tiranëve, as diktatorëve, por i përket paqes. Ashtu është. Dhe si një rastësi e mrekullueshme, ai që është bërë sot heroi i Ukrainës dhe heroi gjithë botës, në fakt presidenti Zelenski, dikur ka qenë aktor humori si ne. Duke i treguar botës mbarë se liderat e vërtet janë ata jo që kapin armët, por që rrëmbejnë zemrat e popullit. Ne solidarizohemi me gjithë popullin e Ukrainës që po luftojmë për lirinë e vetë dhe lirinë e gjithë botës. Kështu që një duar të vitin është kompetent. Faleminderit Tuna, faleminderit, faleminderit. Faleminderit Tuna. Mirë, Selsano, kthehemi pak te... A ka mos i dhe duhet të vitet tjetër që t'i lojmë muzikë? A, sa bukur, a, sa bukur! E ka për të më simuluar mua, se është nata e parë me një publik kaq të madh dhe kaq zjatë. Ashtu është. Mirë, me çfarë do t'i çuditim shqiptarët? Shqiptarët? E... Oh, sa çudira ka, oh, sa çudira! Këtë sezon, ja t'i them të fundit, të fundit. Çudia fundit është që sot u bën zgjedhje për 6 bashki. Njerëzit duan zgjedhje, këta bëjnë zgjedhje. Por e zgjidhet, çudi e madhe, ha? Pastaj nga janari e këtë, disa çudi ka apo jo? Do t'i numërojmë së bashku. I numërojmë. Ta fillojmë. Filloj ti pari. Atëherë fillimi i vitit të ri na zuri me rrethimin e Partisë Demokratike nga hordhit e Sultan Saliu të parë. O bu bu çfarë çudie. Për të pasur më tej? Po po, vet Edi Rama shkoi der më der dhe i kërkoi këshillim kombëtar popullit. Më thoni ç'doni të bëni dhe unë do t'ja bëj. Doni të reformoni drejtsinë, doni të legalizoni kanabisin, doni të bëni Ballkanin e hapur. Më thoni, doni apo s'doni? Doni! Ta them unë se ç'a thanë shqiptarët pra. Ç'a thanë shqiptarët? Shqiptarët ju përgjigjen menjëherë që nuk duam as Ballkanin e hapur, nuk duam as legalizimin e kanabisit, as drejtsinë. Një kërkesë kishin shqiptarët. Sa kërkesë kishin shqiptarët? Të përzemërt. Ç'a thuam? Me vrull të madh. Vërtet? Ti jap leje që të rifiloj Big Brother VIP. Oh! Vetëm këtë duaj shqiptarët. Se ka hau kemi, kjo na fle në zemër. Ka pasur shumë ulje ngritje, shumë ulje ngritje, nuk dish të them, po a mund të unë numërojmë sa ulje ngritje? Po, ta nisu nga ngritjet. Po, më mirë ngritje ti ulje tu. Është më mirë kështu. Mirë me ngritje ti. E diskutueshme është edhe kjo, po nëse po e filloj unë. Hajde. Ngritja e çmimit të naftës.
U ul nivelli i jetesës. Ngritja e çmimit ushqimeve. U ul fuqia blerëse. U ngrit borxhi. U ul varfëria. Si more ul varfëria me ngritjen e borxhit, çfarë thua? U ul varfëria këm kryq. Gjithë dhomë. Ashtu po. Ashtu po. Por unë mund të bëj një... Dëgjoj, Fiora, do më ndihmosh me një kështu me një sfilat, si s'di të ecësh vetëm ti, se je shumë elegante si modele. Oh, faleminderit. Po kemi çik muzikë? Po të Po let let bukur, ha? Po të si vetëm ti. Hajde. Rdullo pak, rdullo! Bravo, bravo, hec, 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 hec! Po ka ndonjë qëllim kjo sfilata në vetë vetë, apo si? Vazhdo, vazhdo! Ah, sa bukur, ah, sa bukur, ha? Ma e vetëm të putam! Epe! Po... Let, ke ecur! Cili ishte qëllimi? Dhe kjo, ke skena, nuk e ndjehu fare këtë këmbën tënde të bukur. Ashtu? Ke ecur me stilin i lirë. Që është kjo stil, ma? Stili lirë meta. Si li e ka pasë dhe këmës kaq. E, si kur nuk më gjajmë aty. Po, e ka shkelat kushtetutën, aq let, aq bukur, sa dhe kushtetuta dhe gjukata kushtetuse, nuk e ndjehu fare, fare. Me lezet, me lezet. Sa bukur. Me qënë se nisëm me presidentin Ilir Meta, po? Unë them që edhe në skend ftojmë pikërisht atë. Me këtë do të hapim? Po, më buri dhe u të për të pare dhe aftësit e tja ushtarake. Atere të presi me duash gjithjet madhe, Ilir Meta! Monika Qizmja! Monika Qizmja! Din, din, dzire kohën nga bedenat! Dzire kohën nga bedenat dhe leo partin, lëse in! Meta! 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 O, aleate! O, aleate, lullëzim, bravës! Din, se mbaroj, floririot! Në fatat, në fatat, mbaroj ku ajote! Qyqa! E zesa, që po ndovë? Like? Zemra ime? Shpirti im? Po jo këtu, e ke pëtutje e kështjelën e Edvin Ramës. E të drejtë edhe duket maja kështjelës, se ka dhe ca piktura jashtë, a i se hesh vetën artisto madha i, po si, s'ke pun këtu, hik atje, e ke drejtë. Mona Qizmja, lëri shpirti zemra, po liro partinë se do më të dërësh të përdor dhunën, apo jo grupi të tramarsit. Po, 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 Mona Qizmja në dërzo. Qyqa më hiku buri për lesh, më duket. Ilir, like. Më lidhë më ndja të keqen Mona se do dali fjallë të Edi Ramës, Ilir Meta ka hik nga trute kokës. Lari këta, po liro partinë, A, më falval, se arrova, më falval. Lero dhe tit Vasilin, sa është kryesa ime, e kam shpikur me këto duar. Ore, e paske trurin regull sot, kujt i kërkon tit Vasilin ti, more? Ha? Kujt? Kujt i kërkon tit Vasilin ti, po të tem, na! Ndoshta për 24 korrik, atëherë po. Pra ndaj kam ardhur, se për 24 korrik, kam frikë se mu të ngell, pa pun, pa buk, pa uj. Pika, pa buk ti, të keqe në mona ty, o shpirti monës, po nuk të lë mona ty, pa buk. I këputa një atë, rethas mjellu në ndaj i bleva. Me saj kape? 20 ishin 17 me mikë, mi dhamë. Mjellë rus? Ukrahinas. Gënjen? Ja. Kjo është gjuha e di mafjes, kjo është gjuha e lullëzim bravës, gënjen, mashtruse! Unë mashtruse, ku i ti thua mashtruse, timon, tut kun skrapari, e na, e mere dhe këtë qetër mër tut kun skrapari! Jeni mësuar me Sali Berishën ju, që është njëri ndjeshëm që nuk vetë do të një mizë, po jam Ilir Meta, o super budalaqe, o super budalej, sulmoni! Po, po, po! Po, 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 mora që i sa të dërzo! Ndim, ndim, qeveria, ndim policia! Ndim Amerika! Ndim të lutëm Niko Peleshi, ndim se po më dhunon burri! Fal, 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 me këtët fundit në knaqe njerë, me këtë ministrin e fundit. Sulmoni! Mona, mona, mona! Stop, stop, stop!
stërvitja mbaroi. Kjo ishte vetëm një provë për të bërë një provë se si unë do t'ja marrë pushtetin gjatit. A, likja ime! O, Flor Lirli im, që nuk më kesh gënyer kur! Tani, vjera atë mjelin, edhe shtroja trimave tanë, edhe ajde të të puth, si dikur, me këtë kostum që ma ka dhënë mbreti i Skocisë. Shton malin, e mali shton dashurin. Këta aksion vjetër do të shojmë teksa vërtetohet pikërisht tani, me ritakimin e zjarë të atyre të dyve. Ju e dinë besoj se për kohë bëhet fjalë kur vjen fjala për dashurin e madhe, atë unike në që shojmë vetëm në për filma. Për çiftin e lumtur! Më kam filluar alucinacionet. Po jo, më shpirt ka ardhë jeta. Jeta? Hajde të jeta jote. Jeta! O, zemre! Të mbalim të gjitha, o, jeta ima, më shpirt im, sa më kam marrë mali. Bravo, jeta! E dija që ishe besnike. Bërë shumë mirë ta që nuk krijove asnjë marrëdhënie atje brenda me ato meshkujt. Treqi ta haj jeta. Ishte kamra sa i nat. Sa i nat? Po sa i nat, zemër thoshin ata, jo unë në shpirt. Ta besoj më jetë, ta besoj, normal, duke pasur gjithë këtë luan që të priste për jashtë, da. Zdo të bënin për shtypja ato kotelet që ishin aty brenda. Unë jam mbreti pyllit. Mosu harxho, mosu harxho, mosu harxho. Prandaj nuk ka luan kopshtis e legjik shpirt. Prandaj më jeta nuk ka luan, vetëm një është luan. Unë jam luan, luan! Ashendend nga fore, po ha. Zemër, o shpirt, qëfar do mendoj e ti si kur unë të kryoja një lidhje me Donaldin, zemra ime? Ska shance! Ska shance, më shpirt, ska shance. E pra? Zemra ime. O, zotë, o shpirt, sa më ke munguar një zotë e ti. U, jeta, po ti nuk e ke idenë sa në ke munguar neve. Neve, kuj tjetër, më shpirt? Po mua, shokve, kolegve, palatit, vërtet, lagjes, o zot, lagjes për balë, o my gosh, po, jeta, o shpirti, edhe ju më keni munguar shumë, o dritë, shumë fare, shumë. A e kupton që i ke ti, u boshatis kjo shpi, nuk vinin më qunat këtu. Edi... Do tërbun qona tjeta, ishë gati në dinin protesta, në dzirë një jetën, se puna plasë mali, thonin. Mu jeta kur thonë ato që do zgjatë dhe i muje gjysë, aty thash, unë dhja për fundë jetës. Jetës time? Jo, mu jeta jetës time! A këto që... U helmova jeta me qëllim. O, zëmra një... Mora kosë, frut ashtë skaduar e hëngra dhe... Dhe, vdiqe! Po jo, mu jeta jo, shpëtova, shpëtova. O, zoti madhë shpirt, po pse s'thua që vetëm gjërat këqia pas ka ndodhur? Me thënë të drejtën o jetë, mu plotësua një ëndër. Cila ëndër, shpirt? Po më në fund kisha mundësin të të shifja ty 24 orë ku ishe, ku po rrie, qa po haje, qa po pije, me kë po rrie ti. O, shpirti, o, zemre. A, shikone e të sa jam të rretur duke të parë ty që qaje për mua atje brënda. E shof, shpirt, e shof, po unë vetëm për ty kam qarë, moj, e vetëm për ty. Ti premeje filove cigaren atje brënda. Të helmonda jo mungesa ime, shifja.
O zemër, hajde të jetë ajo të këtu. Tregoj shpirtit të nësishtë të jetë asë i beqar. Qa ke bërë? Për mua jeta nuk kishte jetë, i harrova të gjitha, atje shef si jam katandizur dhe te puna, në televizora, atje nuk ndishti në bursën e New Yorku, s'kishte më bursa, vetëm Big Brother ndiqej. What the fuck, mo jeta, what the fuck. What the fuck dhe me fëtë madhe jeta. Oh, shpirti. Po kur dilja nominim zemra ime? Oh, my gosh, jeta! Qfar bëje, shpirt? Bësha keq? Vërtet? Katër herë ka ardhë ambulanca për jetën tate, këtu se më kapte si gjendja ankthi. Mere i fryma, o jeta sa le kam hargju me mesaje që vetëm ti të rria tje. O, zot, qfar burri që kam, o shpirti? Zemër, do më tregosh? Të vërtetën? A të vajti ndërmën do njëherë të më traftosh? Oh! Më falë, zemër. Po më falë o shpirt, ishte pytje pa vënd, po me që ka munguar 4 muaj shpirt, po në shpi. O jetë se ti, edhe kur ke qenë këtu, ha. Nuk është se ishe... Po ku isha? Jo, me ti... Ishe? Ha? Po ishe... Si qërë që erdhe o jetë. O, shpirti. O, zemra ime, o, i bukri ime. Zemra ime. A të kanë munguar për gdhejljet e mija për të zgjoja në krevat në mëngjes? Me thënë të drejtën, ka 4 muaj o jeta që po flesi njeri se ti zeje gjithë krevatin. Po mirë, shpirt, me që qënë ka kështu, unë po ike edhe 4 muaj të tjerë në Big Brother VIP. Si, po, me Big Brother mbaroj? Po, mbaroj a i joni, po vazhdojnë a i Tajlandës, shpirt. Tajlandës? E i Tajlandës. Êshtë vëndi varëpër atje zemrë, s'ka edhe kamra, se janë të varëpër. Me që a thua ti, me më falë, po, që a do ti në Tajlandi herë? Zemrë. O e marë një shpi në Tajland duke u viktimizuar, o pëlcas! Bash i zotin! Halo një bëb zotin! Halo një bëb zotin! Halo! O, zot, një, hev! Halo! Jam shumë i lumtur sot bash i zotin, se jam të i fitu zgjedhjet. Bash i zotin, jo zgjedhjet, po unë të fitojnë në i gru tjetër me ja. A kam da me në këse rade, po se vete kam vëtue, do vëtue që kam, s'kam dhën lek, po do me thënë këtë dhe vota është i lirë, vota është për rëpt, e në rëpt, rëpt duhet me gjep atë që i dëpunaj për poplë, shive më këta zërët gjithë për në mëtën, në grinë e pashë zatin, ati që në kem bëbë, jo, vje buri huj për piktorpi, i bidejës këj dritëve, heq dritët. Por budalit është, për këtë vjetë e mora vështë të paguën e vla. Që më këmë habet që, merdin e jo e ujte, 52.000 lek, 52.000 herë kam mëllku pashë zotin. Shpirti, flokët kam pëtiraj një mjesaj, qërpsina. Pse pishin kam une? 52.000 lek? Une kam pishinën, përse kam 50 metra, kam 50 metra. Më habet që, ne bojnë këta si kopila këta gja dhe punojnë. E merën me mu për zjedhe që këj kopili thollë, pas ka qenë bërge, pas ka qenë përkërëri, po ka një gjithë s'ka qenë përkërëri këtu e? Ha? Ti pas ka qenë 5 herë, ti pas e zanë. Ja, ja, ti e pas ka më të fare, bu. Ti pas ka kalu në mungë, bur. E, pas e zotin, kom qenë vëdhën përkërëri, e kom qefët lokali për balë atje. Në kabën, gjatë u vjetë, që revodhe, bu. Isti lë lapsi, isti e buri dhejot. Për tërpi zotë, si ishte fajim se më stereolapsi ishte lidhë të falekme. Zdi jo, unë mërë stereolapsin. Stereolapsin e ksejeve, leket i majta. Te e mua betë është kjoj, pa kam për të punu për ju më. Unë do t'ju, do me thonë, do ju bëjë atë që se u ka bëjë njëri pa shëzatë. Do t'ju bëjë që të shif një andre me si hape. E bori hojë aty, e bë pesion. Shëtënarëve të mje tje, jepe, qepe, qepe, mësja jepe atina se a i ka që korupcioni këmë bëhune. U s'këmë bëha si gjepe, pëtë. Merdi mesash, po ka lezet e burë, foli njerëzit që, pa më pregzojmë pa shëzatën. Shëve, shëve, shëve që e thotë.
Po për plenët, pse të akuzojnë ty se ti e vetë plenë e si s'ki merësh me plenë? Sufi, e njëf ka shkrimi, pa shëzat. E njëf. O plenë, mu më thu plenë ti, a? Po ti, ke pia që i raki, se fillove të shqit fustonet e grus, më legen. Pa shëzatin, a që fustonet i ka shqit, sa e shkretë një lakuriq, e mori gjithë këtu një marë mësne. Hecë në gjithë, bëjt të filmë mu, unë e këmbo, më akuzun, për se i ndrova rjedhe lumit. Po do në mësë të kënerë, dhe. Që ti bëshë të ditë që përbale? Për zotë s'kishe që bëshë, dole këni lumi, bëmi dre central. Për pëse t'i ki ujë këtë mdetet e? Për jere vla, se për zhvillim zonën për... Që se merdi i mesaj tjetër. Po fitove ti, unë do vrasë vetën. Po në satom shkofsh një tjetë vla, për pëse e me ti do me e mune. Për që zotit jau di për nërë gjithë dhe, falim një që kini pëtu për mu. Falim një, falim një. Ha higën me, ha higën. Që do të vi tani në skenë është vënë përballë një zgjedhje të vështirë, kjo për shkak të problemeve që ka me drejtsinë. Aty ku dikur ka qenë boss, për shkak të ardhurave, sot ka kërkuar që të ketë një pozicion të vogël, modest. Bëhet fjalë për Melamin Beratin. Hello. Meka. Alo! Alo! Herë vlasët se dëgjoj! Meroming, meroming! Po qa betë shuar e vlasë na undan luft ratër e vla? Luft në 90-ën, luft në 97-ën, luft me pandemin, luft me luftarin, top me topa lufte, qa është ajo, re, është? Ure, qa betë shuar e vla? Mira jo, që go maris në ngordi, po kurva kryet si është ajo, re? E nuk e mbaj men, po më shqepur spaku kemba kembës. Po, ku i ke këto, ku i ke këto, ku i ke ato. Për 28 orë, thot për të sot formularin. Pse re për 28 orë i bëra lekët unë avashqitja. Më shqepur arvla dhe u shduka të sako që të shikoj që të bërë. E, ku jam? Jam në Athinë, po ande i thua jam në Londër. E, po ku dua shonë Birmingham o në Manchester United, thoi. E, dhere dhe dyshme qënë sërë Allah. Ik njerë se po më mërë qimi, ik njerë. Alo? Qimi? Me dëgjonare ma qokë, por e kam ardhur të kjo adresa Karavide 22. E, fole ti me te, i the që është qumë punëtor me siguracionet gjitha? Mirë, të futem, në regu. Ik, hajde. Hajde, ik tani. Are, ik tani, hajde. Hajde, ik tani. Ma qokë, mori. Laj si kalove. Mirë. Po kësëri se si e go, Albanos. Së minë e rohë që i efkaristo. Jasu, Ilia? Shqiptar? Shqiptar, arrova. Unë jam Iliri, ova. Je Iliri? Iliri. Po mua më thani Ilia, arrova. Po, ashtu i do mushka drut këtu, ova, Ilia do të flasin këtu, ova. A, pra ndaj, më tha qimi mua që, shiko kur të vesh në Greqi nga Melamin, do të thrasi shkurt Mihali. Jesh, ti përshali, da i varfri, po. Ti vëlla për qa ke ardhur? Unë për qa ka mardhë? Unë jam Melamin Berati, rëshëko. Kush? Mihalis Beratis. Porosia e qivit, më soli me zarf, po zarfi mu gris rrugës dhe erdha në kem. Po për punën e gjati, qimi. Të ka thënë qimi në telefon që do vi unë. Ku qimu? Qimi, rëshëko. Qimi, qimi. Erdhe ti. Erdha unë.
Ku je, si kalove? Si kalove? Si ka qenë? Mirë. Qa bëndi? Mirë. Mirë. Ore, lodhesh me qenë. U, po t'i thonë më dha qimë, a i qimë, ndalë t'ulem i qimë. A, dere vla, a, dhe unë kush qimë, po qimë një qimë karë t'u befshë. Qa po dhe me? A i qimë me kanë dimuar shumë, dhe kur kanë vajtë në greqi me fëmijët. Qimi? Nuk më marja si ndekur kaluva nga mali. Jore. Po nuk të gënje vla, jore. Qimi shumë? Për qa ke ardhë, për qa të ndimoj vla? Për qa ka mardhë rëmë? Po për punë, re gjagji, për qa ka mardhë halegji? Për punë ti. Ere unë. Po ti kërë si afendi kohë dërma për këtë punë ti, ne ti për punë. Se si është puna? E... Si është puna, rëmë të goni dhe mua, qa ka ndodhër, re? Kena i zanat, jorë birë. Zanat? Jam u stanë shumë gjera në fakt, po varet ku ti thuat i zanat. Di të bërë suva. Suva? Suva. Po jo, po se shashu ajo, është këshu. Ja se ta të regoj unë. Do të japë një suva unë që e kam bërë me maja, që të mpish truri dhe kërbishtjen. Ja, më jep një pjatë, më gjej një pjatë. Që pjatë, më rëva? Një pjatër nuk ha këtu bukë tjere. Po qa buke më një suflaqi që e mare anë e dorë, bile një ditë nga trova më mora mistrinë e futa ngoj. Ku ha dula jotë në... A, këshu suvaj e thot je? Po, suvaja duhet në pirë për murin që të kemi sukses. Po, qike këto malaqi, o gja ku di, gja gjina këto tani, po për pun ti... Sere, si janë veshur bukura? Jo, këshu... Je i kulandri su mi, si a fendiko, po për këtë pun... Jore, po unë shërda sot për të filluar punë, unë herda për të bërë mua bete pazaret, ku të... Ku e ke zyrën, ulemi dhe flasim, ku t'ju? Po qa zyrët ke qenë gjagji, ku e këtu në bashki, do flasht në zyrë, thot. Gjo këtu. A. Nesër, si sot, po? Në këtë orë, dhe vishë e i veshur miri ku landrisu. A. Jo, për punë ore, jo, si shdel. Fol mirë ti, ara. Fol mirë, ara. Si? Ke folur shumë mirë, po them. Ke fol shumë mirë, dhe unë do vi nesër se jam halegji. Jam halegji, ara, vla. Mirë, në regullë, jasu a fendi koqe. Jasu. Ćao. Ne shqiptarët i me shumë fatë, por shumë fatë sepse kemi në krye një lider të vërtet botëror. A i është i math, i gjatë, i zgjuar, gjitha i ka. Të shpresojmë që sot në një bashkëbisedim me liderat të tjerë botëror, do të sfutoj botën nga lufta. Ndjekim Edi Ramën, Aleksandër Vučić dhe Vladimir Putin. Rama. Do? Aleksandr, si e vlaj? A, Edic, zemra imit. Ti je 100 milion që imit. Falimdit. Falimdit. Avaj. Qa e të bo, qa e të bo? Iqic, jam duke shikuar za... Portokaliski. Putin kal... Portokaliqic. Për mu mos i shif kota ta. Hmm. E para nuk bëjmë me qesh. A? E dyta në talën me mu, dhe e treta në qofë se do me qesh vërtet, me udhri qiq mbreki që tu qesh, shiko e rëtë vënë. Vërtet qiq? Ore, loj, loj, budali që shtë thema ty, mi që i bëjnë like, po fitoj dhe lek nga klikimet YouTube. Super! E, Vučić. Da. Do e blesh të pikturën time? E, diq, super pikturic, aaa, bukur, por nuk kam ku të avarish. 5.000 euro është super qmim, gjumë. Edic, zemra ime, për qëfar më telefonovka? Mora në telefon me të pytë ky Putin, mush apo s'mush? Mbush, Edic, mbush. Që s'mush e di gjithë bota, po s'mush ka asti që tu që mush. Edic, mbush... Mbush e di që, por ne kemi votuar kundra në OKM. Ore, me të mushme nuk shkohet për para, nuk mushej, nuk mush. E di që mbush, se mbush bërthamov dhe kabum!
Më falë se gjovat qeshme ishme putin t'i jari. Njetë pas njetë. Vladimir Putin. Zoti Putin. Djali i Vladesha Putaneska. Te krasht një... Zoti Putin. Te krasht një preda që kështë një jetë, ozë matur krisha njëzat. Zoti Putin. Ti kamu një shtetë pirgjë pirgjë. Ta krisht një zemë. Një se... Ja krejle në moqë, ja gajlova lajskovshko në kalaci dobro. Pa që muvi një për të përdiri me një, shto si është vashë që se me zbori. Pirdov, pirdov. Te kash njëzë. A kam... Po më litë flasë, më litë flasë. Më litë flasë. Aha. Më litë flasë. Njët. Po qesh me muati me liderin e Balkanit, ha? Mi pra, Jaku po të thejmë që sot ndalohet importi, eksporti i gjithë matrioshkave nuk hymë në Republikën e Shqipërisë, matrioshkë. Më në prishki punski shumë. Ashtu? Mirë pra, ndalohet edhe vodka dhe ndalohet edhe në i gjotë tjetë nga Rusia. More dhe? Nuk e më, ne nuk do blejmë më mjeli rusë. Ja, ku të thejmë. Mjeli ruski. Po mjeli ruski, ku do e mërë si mjeli ruski? Serbi, ke vla im, Vučić. Serbijski, unë ja, mjeli ruski, prezhne jizit. Rasija! Ashtu, o? Mi preja ku po të them, që nga sot, ne nuk do eksportojmë më lakra drejtë Rusis. Edic! Te ka gjizom? Lakrovic! Nga sot, nuk do eksportojmë më as kastravec drejtë Rusis. Tjep, prejshin as prasis do e eksportojnë drejtë Serbis. Torov, torov, tyske, trozol. Mirë pra, me që e kërkuat vetë, s'ka më shalqi drejtë Rusis. Shalqi? Ilir Shalqiski, e fitoj Big Brother, e bremer balerinë. Shalqi? Pa djeshka, pa pjeshka, me pjeshka, të prash njës? Jo i lirë shalqiri, shalqiri, nuk ka lirë, shalqi, shalqi. A, shalqi, shalqil O'Neal, za basketbolisku? Ne, basketbolisku, jo shalqimër, shalqi, nuk ka më shalqi. A, shalqirë si, nasi Gjymski, naqa Amerikë? Jo, shalqimër, shalqi, si i thonë në një, leg fuck, yes, watermelon, s'ka më shalqirë. E, prash, jo, tizem. Digjoj s'ki mirë me vëmëndski, ke kashtos Karashov. Qa? Ne për të gjithë Shqiprin do ndalojmë vetëm një gjëski. Dhe ju do merë një fundski. A një? Salatën ruse e ndërpresim. Ani, o Putin, se një ditë në vitë është ajmë, pëse bëhtë? Një natë është, pëse prishë, pëse... Ajde më rrëpafshim. Ma kapë pak. Do ma reqiv të skin dhe do dale për gja. Jaman e shok, o more jaman, jaman. Do ma reqiv të more do dale për gja. Jaman e shok, o more jaman, jaman. Ju e dini që për personat e ekranit, të qënërit për para kamerave dhe publikut është pjesë e punës tyre, dhe herët avon dal nga dalja marin dorën. Mirë po, ajo ku situata fillon bëhet paksa më e sikletshme, më e rezikshme për ta dhe që gjithë përpiqen ta shmangin, është ku një uri që ata kanë në rritim e fushat ndryshme të jetës, testohen po publikisht, po për para publikut të gjërë dhe kamerave. Cilët janë ata që do testohen sot? E zbulojmë së bashku në Game Game Show! E pra, një duart rokitje, një duart rokitje, një duart rokitje pra për gratë e grimit që më kanë bërë këtë kreje, sonte, këtë kreje model gishtat në prisë.
Atere, mirë mbrëma pra, mirë mbrëma dhe mirë se erdhët. Më lodhë shumë kë kërcim, por spektakli ka këto, televizioni ka këto, këto gjërat të mundimshme. Pra, mirë mbrëma pra dhe njerë, po thoja, nga game, shovëvë, antë friendës. Këtë sezonë, gladiatorët tanë të suksek shumë, do t'jenë, kujdes, do t'jenë, këtë sezonë ka një risi, pra do t'jenë disa guest stars. Pra, le të hynë se mos naftohen, ftojmë pra të ftuarit tanë, që uftofshin në tajare, qunat e fiksit. E, pra... E, Lali! Për shëndes, një shoqen ti me mbjonde që nën Terezën e di aeroport! Aha, shumë! Me hale, pa hale, ne jemi fix fare! Mirë, qunat sovën entuziasm, por ja futën kotë se këtu nuk jemi në fix fare. A kujdes, tu jemi në game, shovëvë, antë friendës. Okej, quna, pra, mirë se erdhët. Mirë se t'gjetëm, mirë se t'gjetëm. Ju, njiheni me njëri tjetërin? Po si s'njifemi me bërë, rrim nga njëzit deri në darkë, nështë gosti grupë. Bëj kotë, nuk njiheni. E pra, nuk njiheni, nuk njiheni me njëri tjetërin pare. Atëre konkurentët tanë, le të p Okej, okej, mjafton. Njërës edhe bashkë nuk gjimë. Kujdes se jemi në transmitim live. Kujdes, thash për qafoni, nuk thash kafshoni. Kujdes, atere kujdes. Adori, dhe ti Devi, sot si filim në këtu duhet ja u them, lojtarve tanë, ju vëm, ja u vëm nga një nofk. Po, juve do t'ja u vëm ty, Devi, do t'ta vëm fiksi. Ma vi. Kurse ty, po t'sa përbura, kurse ty, Dori, do t'ta vëm fare. Jo, ma vi, dërsa ja vure Devit ma vedhe. A, shumë mirë. Tani që ja u vura, ndijeni më mirë, besoj. Më mirë, më mirë, më mirë. Ndërko. Ndërko, shumë prej jush po pyesin po valë ku janë konkurentët tanë të përjetëshëm, zoti Elton dhe aji tjetri. Kjo është një pyetje të cilin e ka publiku i shqetsuar në rjetet sociale, me gjithë se kam përshypen që asjeri nuk e qanë fare kokën për ta. Po fare. Nuk të thirë, është mënyrë të thani. Fare, do të të pasaj. Konkurentët tanë të përjetëshëm po marri në veten, po rikuperohen sepse... Sezonin që shkoj, fitues ishte? Idiri! A, shumë mirë, a? A, e filluam mirë, a e filluam me entuziasm, apo jo, pare? Nese, nese, leje, digjo, leje lirin pun të vetë, po tani dojtë lufte fort, ma e me që kam të bobëthe. Po, ka drejt, tani fillon lufta zakonisht fillon të hënën, sot është djelë gjithësësi, atë do të ashojmë, mi qëra fjalla, fare. Nëse ti fiton lojën sot, me parat që do fitosh këtu, qëfar do bësh, fare? Do bësh bëmirësi, wow! Një duar trokitje për faren, bëmirësi, wow! Ku do t'ja bësh bëmirësi në Dori, po? Unë duat të bëjt lumtur një djajnë. Okej, duat të bëjt të lumtur, është një program tjetër, në fakt, po s'ka rëndësi. Ajo gjunafe shkreta se ka hikë Maldive, duat të bëjun të lumtur. Po shumë, po kërë, është një djajnë, është një alame djajnë, që sa po është bërë me një djajnë, që kërkona i shkreti? Po që kërkona i në fund të fundit? Një shpi me 3-4 dhomë. Asgjë, nuk është asgjë, po. Me 3-4 banjo, 3 balkone, garajë, dhe me qëra fjallat e garajë, dhe pse jo një makinë të thjeshtë, modeste. Modeste, po, wow. Po dhe një palë pushime në Bora, pse jo. Në Bora, wow, një duartë rukitje për faren, a që do bëjt bëmirësi, dhe publiku, besoj, publiku, a pyetë veten, me gjithë se kam përshime që nuk e qanë kokën fare, kush do tjetë kjo djaloshi fatlum që do përfitoj nga bëmirësia jote? A i djaloshi fatlum do jetë Dori? Dori, po, kush është Dori? Do më thënë do jetë unë. Këtu ka regula, producentet ka vendosu regula. Edo unë pytje su përgjike me... Qa kema burë? Ty nëse të përqen, rri. Nëse nuk përqen, ajde, rrit ashti. Dori. Ashtu. Dori, më vla. E, një palë kam.
si që thashtë dhe më përpara, ju të dy keni nofka, ti e fiksi, ti e fare. Nuk ka këtu Dori dhe Devi au ju, kuptove? Fare. Ashtu, shumë, ashtu, ma shumë. Po, po thoshe, po fiks, po thoshe... Po thoshe që unë do të fitoj. A, shpërsoj që nga fitoj. Nga Dori, unë jam shumë i përgatitur. Aha. Edhe Vjera më thotë gjithmonë, te ty i kemi shpresat. Ashtu, shumë, edhe unë kryzoj gishtat së bashku me publikun për Vjerën e Dorit, që i ka shpresat ke për një Vjerën e Fiksit, që i ka shpresat ke Fiksit. Zarovat dhe foja, Vjerat ka shumë qef. A, mos për tuaj, leta. Po do shumë. O, leta, po portokalim për ty e shikon sa herë, më thot. Ma djetë do më shumë ty se sa mua. Po, shumë mirë e kuptova, ka shumë mundësi ta kem takuar në një Vjerën të ndë në rrugë. Edhe Vjera më thot gjithmonë shpresa vdese fundit. Shpresa vdese fundit, është e vërtetë, një komshia ime që i kishe jemi shpresa, këshu ndodhi me të, atere, është e vërtetë. Po, Vjera jote, ka shumë mundësi ta kem takuar në rrugë, është njëra që gjithmonë më thot në televizorin gjanë më i bukur. Okej, atere, pytja e radhës është, qëfar është ajo gjë që ditën leh si qenë pabisht dhe natën noton. Po, po, fare, po. Proteza e Vjerës Devit. Po, të, më falë, proteza e Vjerës Fiksit. Leta verifikojmë, leta verifikojmë përgjigje dhe përgjigja është e saktë. Ja, ja, marë, po nga e tjetit. Ti fare sa po fitove 100 euro, wow! A dhe me qëra fjalla, me qëra fjalla, me që a fjalla, me që nesër janë festat e 7, 8 dhe 9 marsit, përfitojmë nga rastit, ju urojmë të gjitha gratë kudo që ndodhen gëzuar. Gëzuar, mami! Gëzuar! Gëzuar, zemra! Gëzuar, ma! Gëzuar! Ti fiks, ti fiks, ti fiks, këdo më shumë, gruan apo Vjerën? As gruan, as Vjerën. Dua Filipin sa i mjep rogën. A, dhe Filipin sa i mjep rogën, atere, kujdes, leta verifikoj përgjigje. Pa, sa fitova? Nuk fitove asgjë, më vjen keq. Si? Nuk kemi qëfar verifikojmë, sepse kjo ishte një pyetje sa për të thyër akullin. A, kujdes, nuk fitove asgjë. Dhe pyetja e radhës vjen nga raundi i parë për sot, dhe raundi është më fol, më fol. Kujdes, pyetja është, cili është a i person që vjen herët në punë kur ti vjen me vones, dhe vjen vonë, kur ti vjen herët në punë. Vjen herët në punë. Po, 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 fare, fare, po. Po. Shefja ime, Denisa. Leta verifikoj përgjigjen. Përgjigja është e pasak. Përgjigja është e pasak. Përgjigja e pasak. Sepse shefja Denisa vjen gjithmonë në punë, unë e njohë atë, është goxha vajzë. Në fakt, vonë në punë, vjen shefi yti madhë dhe a i është sigurisht Filipi. Ti sa po umbe, 100 euro fare. Kujdes, fiks, kujdes, mbi dhe vetën, kujdes. Të pëlqen, kam një pyetje për ty. Ty të pëlqen historia? Ose, unë vdes për historinë. A, wow, qëfar koincidence, fiks, sepse ty sa po të ra një pyetje nga historia. Kujdes, qaka, baje, baje, qaka. Të fsejtë për historinë. A jemi, fiks, baje vetën, qaka. Se e fëmë për historinë. A i vdes për historinë. A i gjizak me historinë. Po dojmë më la i pyetje për femrat, së është për femrat, më vjen keq, më vjen keq, po ky ishte fati fiksit, i ka rënë një pyetje nga historia. Dhe pyetja për ty, fiks, është kjo. Në cilën betej u vra mbreti Filip. Cili mbreti Filip, se ka shumë mbreti Filip. Është Filipi Danimarkës, është Filipi Portugalis, është Filipi Luxemburgut, por unë gjithës i pojënis nga Filipi i Amerikës, ose ndryshe Filipi i Fisit Indian Wapapongu, i cili lindi më vitin 1622. Ishte dimër, ishte ftohtë, po mamaja e lindi atë. Pastaj nuk kaloj shumë kohë dhe babaj ti vdikë, pastaj vdikë vëllaj në 1622-shin, dhe më pas, Filipi u bëm mbret. Kur u bëm mbret, Filipi i kishte festet gjithë indianët. Indianët ishin të lumtur, se shikoni një mbret. Një mbret që ishte indian, po me emrin Filip. Ho, Filip, Filip, thoshin gjithë. Sa Filipi mirë që e ti, o Filip. Dhe vazhdoj Filipi si mbret. Edhe, më pas. Domino! Igat! Digjo, digjo fix, sepse njerëzit kanë prej biletat, nuk kemi kohë digjojmë ty, digjo. U të bërë një pyetje shumë të thjesht, në cilën betej u vra mbreti Filip? Atere ishte viti 1672, ora 14 me orën amerikane. Më shkurt, lutem, po. Dhe më besoj se u vra në betejnë e malit Hopet.
kafe. E pasak! E pasak! E pasak! E përgjigja e sakt do të ishte mbreti Filip u vra në betejën e tij të fundit. Juve sa po humbët 200 euro. Se na çave mbretin na çave. Ndërkohë erdhi dhe momenti i pyetjes së fundit të pyes pak ty fare. Të pëlqen gjeografia? Jo fare. Wow, çfarë koincidencë, sepse ty sapo të rad një pyetje nga gjeografia. Edhe pyetja e radhës për ty është kujdes. Çfarë ka kujdes në fund për qëndrohu? Po? Deti. Por e vërtet. Çfarë ka në fund deti? Po deti varet për çfarë deti bëhet fjalë. Po nëse është deti, po një sekond, u pyet deti po jon tash. Të lutem, çfarë ka në fund deti? Kjo është më vonë tani se mund të ketë kalesa, mund të ketë kalamar, mund të ketë sepje. Por e tani jap me fruta deti nuk do ketë aty më burr. Atëre kush është përgjigjja juaj definitive? Një sekond. Po. Si the? Çfarë ka në fund të detit? Apo çfarë ka në fund deti? Çfarë ka në fund deti? Le ta verifikoj përgjigjen. E pa mundur, po përgjigja është sakt. Po të! Pra, juve falen sa po fituat 100 euro, e pa mundur, pra le të verifikojmë gjendjen e pikve dhe i tani, edhe gjendja e pikve dhe i tani, të shojmë kush është fitues, fitues është, Iliri! Më kanë dhënë skenarin e Arbanës, nuk e kuptoj, nuk e kuptoj. Atëre gjendja shkon në 0-0. Pra, ku ishim i çdo kundi, çfarë bëm i çdo sendi, a një lojë idiote, a komplet. Kjo pra ishte loja për sot, ndërkohë, sfida nuk mbaron këtu. Juve sapo pat sfidën e gladiatorëve tan. Sfida të mëdha na presin si popull. Për shkak se ishte sot po sot është edhe sfida e zgjedhjeve lokale, por sfida më e madhe është një sfidë e cila sapo ka filluar to kohët e fundit. Është një sfidë virtuale, një sfidë virtuale në TikTok, të cilin do ta ndjekim tani, dhe ajo është sfida midis Kapos, Hekrit dhe Xhinës. Ta që kote ti, o në qira, ta që mos ta fut kam në TikTok, se do nga shkoj në njëj në i laft keq, edhe unë do në zevem, do nga fusës në burë kotë, e ta që... Pa, ma e kri dhe ti tani të futemi të bëjmë qik qef, të bëjmë qik galat. Ko që i ka për futu, se për më foli keq në njëni, ti e di që unë e vras. Re, e kri, se si shumë pa duroj, futore në TikTok për them. I që duroj kapu, të duroj dhe këta për njënë, sa ti bëjmë që i ka dashur e i po. Ku ti përteti me? Ku ti përteti? Ty ore të bërtas, ty po të bërtas. Shumë e që përtet! Hajde lozim! Hajde tani, futemi të që bëjmë ca lek. Të mund do bëjë si kur jam Dubaj, nërsa ti do jesh të kë shpia jote. Dubaj ti e? Po. Hajde sa do të bëjë, sa do të bëjë. Hajde jemi gati? Se usoj e loda që? Gati, gati! Me sfida kjo. U! Tre! U, hapa ti se! Një të përkjë! Një! Like and share njërës, like and share, shumë like and share, like and share, tini kush duhet fitoj, like and share, Gjuani, sa më shumë, Gjuani, një sekund, se nuk për një sfit, kush është me i bukur, që do sfita kush është me i bukur, gati, Gjuani sa më shumë, Gjuani, ka shpet baro kjo me? O, me atë surat që këti shumë e zgjati, madje. Ta do, një të kërë, të më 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 kërë, të Gjuani! Gjuani njerës! Gjuani! Gjuani ju e dini se kush duhet fitoj! Gjuani për Gjuani! Qarë bërë më se kam 10 minuta që të presa atje, bo qarë më mërë me të cilularë që ato në shetë! Toro Bell! Bash me këtë të fyqën! Ngriu më këtu se kam punë! A jo të re, po unë të vrasore, ka që po të themë? Po e më karraf të toge! Kusë më kërë, më ndryshë! Prejmë ka më kërë mërë! Si që kjo? Kur kam pëllë një grafi mu? Si o si kush ka... Veshte, Unë jam në Dubaj të dashur njerës, këshu që gjuani sa më shumë, gjuani! Po qare, kjo e pivit të bardhe në, ka nda zhjit të bardhe në, ka pivit kjo e thot në Dubaj, o. Po qatë bardhe, pivit të bardhe, nuk e mba një tje, pivit të bardhe bërë, jemi këte në toke, po... Kjo thot në Dubaj, më që mërëva më kala bele, këndës një shastisi celulari. Se këshu është një mua bitë një! Gjote me akullore! Gjote me akullore! Po e që rjeshtë në gjithë me akullore, këtë e gjithë akullore, këtë e gjithë! Po ka stravec, ka atje? Jo,
Po po fluturos me pesh në bysha e kuran, pa që po të thejnë. U, qaj të mua! Përseme, me patëllxan me? Jo, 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 me zemra! Me zemra? Gjohani, me gjohani, gjohani mo, aj! Me gjohani sa... Ha, mo sa përja, gjithë mor fiton kjo, ma gjë... Ha, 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 Mos më bëj mua më se të ardha atje dhe e dishtë të bëj apo jo. Të ardha atje dhe të theva atë celularin edhe të bëj dhe pa buton, vetë me buton ka pa ekran. Bëj mua mundi. Nuk vjen do të jam në Dubai. Qarë Dubai, thotë ka mëse në oshin nga fishiri, më në oshin vida. Qa që shka më vizër, për qarë? Që jam e ka vizë, po më bush, fiton kjo po më bush. A, vjen! Avion! O, kjo lojash për mua, gjuani njerës, gjuani njerës, gjuani! Avion, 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 jesh me i lati nga gjithë, dhe! A, më pur! Qarë avion, mësë është avion rusë t'ja këpus, më qarë? Ej, gjelë, ore, si s'më gjuti njeri mu, më va, po me ta kam gjuni o mu, va, fute në i TikTok univers, në i Luanë, pur! A! Në këtëllëi, në këtëllëi, në këtëllëi, këpër kërkë bërë, në këtëllëi, në këtëllëi. Qa në këtëllëi? Në këtëllëi, në këtëllëi. Në pitje, në vleko, të shpinë, në vleko, të këtëllëi. Në këtëllëi, të tiktok, në këtëllëi, tiktok. Lega qëllë! Lega qëllë! Tema që pa më duke dy majmune të s'ma marrë veç që pëndodhë. Qa lega qëllë? Me ku janë thonë lega qëllë? Lega qëllë? Po si se kuptohë me shloj, me shloj TikTok mo! Do fitoj! Do fitoj! Gjuani! Kush po fiton? Kjo po fiton? Gjuani, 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 gjuani! Se femë fiton gjithmonë! Qarë femë rezua, mo fitone, e diun që fitone, mo prandojnë, grihume, grihume ti! Prandaj fitoni, që me zbërtyjtë ta futa njëre e dhipa se ku veta për fitoket ti. Si ku të duar, që se njëram Dubai pa në këtu. Ku jeti për? Dubai. Unë të qaj Dubajnë të vi këtu, më duam atë Dubai ti. Po ka po? Po që bëlla? Që i këm për një sekund Dubai dhe djela? Në fa. O mirë ma unë vajta në Dubai, po ti si o dhe bështymë në tiri në Dubai? O ku ti gjallë që i këm bështymë në Dubai, ta që po më sa pishtë në Për 70 dolar me benit e dyktu si dy majmun të kopë që zëvojgjë. E, po, kopë që zëvojgjë. Këto leka në rritë të rinja të rbota në cilunar me ben më aqo. Po, ka, po, është futet krimi, la. Mërë drogën e lëkë të se lëtë dotë. Qatë sa gjithë, qatë sa gjithë. Grijo, mo atje se ta futa ta bërë a konë kërë plumb, plumb, dy plus, e ta dishti pasaj, po grijo se kemi punë, mos më merë me këto buta leqe. Këtë provojnë mu? Futë që e ti du! Kërë këna tjetë provojnë. Provojnë një. Hajtë provojnë. Vedëm një minutë. Ikë moj. Vedëm një minutë. Fitë të qitë, fitë të qitë. Asë një minutë, mere me këto buta leqë. E, dvi kapo! Dvi kapo të provojnë. Hajtë provojnë. Në mbasësh. Unë do mbasësh me dinar. Unë me ty, sa të kam parë. Unë do mbasësh, ka qarë shka. Ha, pëgjëtër me legend! Ha, pëgjëtër me legend! Dhe legend TikTok, mërë, që a thua? Ja, me nuk është legend kë? Legend... Edhe TikTok e mori veshë e legend, po ikë e të këgjëtër me legend. Ikë bërë, ikë bërë! Gati! Gati! Jam ka po ka plani... Ua... Së më bërë ka! Së më bërë ka! Tiktoku ato gjenë me precedent penal, i fshinë ma i mëllë, një gajtë në përshinë ma i kodit. Që i kini këtë loje, ma, që është këtë tiqke toqke këshumë, që i kini këto nga tiktoku bët tiqke toqke, i këmë me, vishë mu atjet, i këmë bëtë dhe miru me këtë buda laqken, i këmë andje të që të të mishunë me në mërë. Bota po përballet me probleme shumë të mëdha, ne e dim, dhe këto problemet familjare duken si të vogla, këto zënkat, sherret, apo ndarjet. Mirpo, ajo familje që kemi ne në Portokalli ka një problem shumë të madh, mund të them një problem dramatik. Të ndjekim gjithë së bashku, familjen Astari! Bravo! Tartakisi, tartakisi! A? Tartakisi? Qeshni, o qeshni, qeshni! Mo më kallon gruja! Me i copë letër!
nuk pati as guximin të ndali para syve. Po m'lami i covletë. Në fakt, më folin në gjezu ajo herët, a ora 12, po isha në gjumë kopletë. Edhe më tha do t'a letë shkytë në letër. Po prapë, 20 vjetë bashkë, me të lonë me copë letër. Jam humi letra mu. Qa të bojë me rakun, ku është gruja? Po sësh puna të mume, jo. Nuk a kam problem, unë ja dalë, e kam halë të fëmijë. Qa të thëmë fëmijëve, si mund të thëmë fëmijëve që më lakë gruja? Ti t'ja shpjegoj vajzës që iku ma hami për fajtim. Si t'i thëmë bërgderit që... Dhe që ati s'kam thëmë lukar i farë. Po farë! Ca i spioni lalës ka qenë gjithmonë. Edhe më romë darkë, se t'sha flisnin para se me fjetë gjumë. Natën, o ma! Mu me fusin ata, se si bojtë do t'lidhje t'u ne. Se, nuk e t'i unë që bërgderje ka fajnë, që ka i glana, a i bërgderje ka fajnë. E pa! Miserje! Gju, miserje! O deti, që e duke bërë, o deti? Më falj. O se herët kam thënë, o deti, 100 herët kam thënë. Mos guxoti gjuash bëllucit asë një herë. Pa nxirën kamerën që ta filmojnë fillim. Gjitha është pulle i kukotë. Ullëni, se kemi ndjedhje urgjende familjare. Pa ti do mora vetë më bërkëtër, ti dashke mora vetë. Po unë sa të thashmër, po sa të thashmër, ullë se kemi ndjedhje. Po ti këtë faras mamin. Ha ha, humor. Ullëni, se nga kjo që të ju themë, zdoj unë bajnë gjunjët. Deti jemi ullur, që kishe, ha? Po që unë i prasë s'pon bajnë mu gjunjët. O ullën i më rëflasë në këputët qafën! Ha, ba! Ha, pra, që të të thush? Arse arrut si mua betë. Deti, seriosisht e ke, tani do në thua qarë është se po në bënë me rakë. Mos është në një serioze. Mos do vigje hala për vizit. Po. A bashmi gotë direkt lafin e funit. Nuk është ta që keshë. A, okej. Ajo që deshëm e ju thonë. Arse... Fuja ti, unë, që ti themu? Fuja ti, bërgder, se ty do të shpjegoj kur të rejtër, se i vogël nuk e kupton të shenë. Dedi, e kupton që i po të regojsh ti vogël tani? Do në thuar si është halli, apo të shkoj të pyjes mamin? Një moni, më, si t'ja themë, që ti themë, keni nej menje, që ti themë? Si i thua të vive që m'kallon gruja? A ka në njoni nej menje, më? I pas këni gjithë gradë, a, lumë zio. Po s'ka gjo, se e gjitha vetë. A ju hajtë bukë? Gjithë vonë! Pa. Alo, beshët porosisja një pizë. Pa, do ma bësh një pizë familjare, pa të bëjmë sa lek dojë. Sa? Prit, avash. Shiko që të bësh, do më bësh një pizë familjare, po do më bësh pa gru, kishe gru se në kalonë sot. Kajk mami! Dedi kajk mami! Kajk mami! Dedi kajk mami! Kajk mami! Dedi kajk mami! Kajk mami! Dedi! E po që thonë më rëva, se një herë kajk jo ka qenë sa për bënë jo! Qa thumë, Dedi kajk mami, seriosisht e ke? Jo, nuk mund t'a besoj unë këtë gjë, seriosishtë. Si mund t'i ke këshu njerë, palën një letër? Maman, na. Po e lash, e thash që ka për të mumë, e thash që ka për të mumë. Ku e maj men në t'ashti se qa kishë shkët? E gjeta. Si lek t'u letërën se do e ledzoj vetë. Se e në fundi që i ledzove letërën ti, the kemi fituar 100.000 lek, nërko ishte fatura dritave. Na mojë na qova atje.
Mos u shqetëso, Barkder, do ta lexoj motra, nuk ka shanse të na ketë lënë mami, sidomos mua dhe ty, se atë okay. Nuk na ka lënë mami. Okay? Po mëna pas ka lënë. Po qëtëso, më qëtëso! Po qëtëso, më më sëmërzit, më qëtëso, qëtëso, më sëmërzit! Qa ke? O si të apër në banami! Si, që kemi bërë që zmonë! Jam unë e ishe kam drejtu këtë familje, edhe jam po unë a ishe ka për të drejtu! Qa thu, mon, dedi, qa thu, për gjdo gjë në këtë shpje bënte mami? Qa? Drekën në këtë shpje bënte mami. Po i thosha unë, lana më hajtë bukë. Me të lanë, me të shplami, po të gjitha mami. Po i thosha unë, lana, që është kjo shpi si hale? Dedi, lekët në këtë shpi i silte mami. E po isha unë, a i që futi punë me zërë. A i shef pra, që po nuk mora unë iniciativën, në këtë shpi nuk botë, asë gjo. Shu që, sa të keni mu për babi, nuk do keni kur nevoj për mami. Lana! Po mërë Lana, telefon! Hape! Po është Lana! Hape! Nuk ka hit Lana! Po mërë telefon, e shërë për qiqiu! Alo! Alo! Lana, po hecë me kruku, je! Dola. Ti këta hapë derën, erdi mami! Jo, erdi pizza familjare, pa gru! Qytet të madh, intensiv, sikur se është Tirana, nuk është ndonjë habi e madhe që të mos mundemi takojmë njerëzit tanë të dashur apo njerëzit e njohur për një kohë të gjatë. Mirë po, një gjë e tillë nuk ndodh, duam apo s'duam, me kolegët pasi e përditshme na lidh ngushtë. Da edhe ata të dy do të vazhdojmë me takimet e tyre zakonshme në krye të detyrës. Mirë presim, Shef Kollën dhe Mirin. Qaka? Êshtë publik për e vërtet, jo, shef! Ja, me ja, duke që janë imitim. E kam bo si originalet, e? E, o, miri! E kam bo i super gjetje. Kom kujtu gjithë jetin që më budala, por jo, jo më kej saq. E pranoj! Më në fund e pranoj! E, po se budalet rizikojnë, të ndaj, këpëton? Falimnit, o zot që i hape sytë! Fajme, zot, fajme, fajme. E, kom gjetë njërën si me bo miliarder. Si, si, si. O që a thyrë? Ja. Me bitcoin. O, shef, për nuk është aq kollaj me umur me kriptovalut. O, që ka umur me kriptovalut, ola? Unë më thëmë me bitcoin. Më falë, për si e kuptoti me atë menjen të atë e këtë bitcoinin, ha, qashtë? Êshtë shumë e thjeshtë. Jam unë që... Po. Edhe... Ose edhe ti me mu. Po. Edhe... Aha. Aha. Edhe... Vu, leku. Kuptove? Ja. Ta shpjegoj qik më thjesht. Se për kupto. Në më thënë, s'ka lek, por ama leku, vu. S'ka lek, do më thënë. Jo, leka, por nuk është se ka, por leku, vu. Êshtë me lek, shumë mirë. Jo, s'është me lek, por ka lek. Edhe pëse s'ka lek. Ama, leku, vu! Qa e të thame, qa e të thame, si me qeka leku, vu! Ore, po të tëmë leku, vu, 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 pik leku, vu, et bitcoin, pik, vu! Ja. Qa e të thame? Ore, se ti s'kuptor nga këto gjona që i trajë, gjë.
para 10 vjetësh, në Amerikë, një policë bleu 10 dolar bitcoin, sot është miliarder. Qa thunë t'im? Miliarder! Rriti, rriun, miliarder! Edhe unë du me bletë, ziku me bletë, s'po gjerë. Unë? A ke pyte tregu qamë? Kallështi, tregu qamë, me drese, uzina traktori, uzina dinamo. Ska? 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 Ska, ska? Ja, shkoj me inja, kishe kuke Gabi, ata që s'kanë më. Me morë vesh Elon Musku se si e kuptot i bitcoinin e kishte shit fabrikën për skrap. Që me qaj që ka kjo Elon Musk, edhe unë mund të bëjmë një Elon Musk, që qa ka i më shumë që unë? A i që ka, po Elon Musk është njësh matematikë ma, kër e pysë të zysha Elonin, Loni, që omësim? Po omësim se, sa për 7 plus 5, Loni, 12 mësum se direkte, direkte. Kurse ti, ti zdi sa bëjnë 8 plus 4, ma. Unë zdi sa bëjnë bitë, në bitë që. Kolë, që omësim? Po omësim se. Sa bëjnë 8 plus 4? Në pjesë pare. 8 plus 4, baras, 5. 12 bëjnë prapë. Gabim zyshe, e fe veç pa 7 plus 5 bëjnë 12. Po jo, ma jo, jo, nëse... A të dhe? Edhe 8 plus 4 bëjnë 12. Ajt, bëjnë dhe 8 plus 4. Pase, e... Po Elon Musku prodho makina, ma qa prodho ti? Une? Unë në thë njëshin boja karroca me guzhinjeta, ma. A e kuptoti që birit botës do ikin me anje kosmike në Mars, po ti? Ba tali mollë, unë do ikin ma minas në prill. Me karroca me guzhinjeta. O, shef, se nuk po më kuptom. Ha? Për me prodhu këtë bitcoinin, duhet shumë energji elektrike, duhet shumë korente edhe pranej Kina për shemë u prodhu, se i kanë lirë ato dritat atje. Kina i ka lirë, laje ka falas. Falas e? Falas. Si më falas? Po... Ske faj, se t'kam thoni fjallë turt para cakosh, po këtu t'ka hyk, këtu t'ka dalë. Në bathore, kush pagu drita të shpederast? Po, qa bitcoini do prodhosh ti, ma ti s'dit prodhosh i fjalli? Gjo, se shumë e thjesht, në zmija, bo që bo bukën? E bo. I thënë, bo dhe i të psi bitcoin. Ja, ja. Ose, le fare bukën, së dohen bukë, dohen bitcoin. Po ti më shumë je pa drita se me drita, më ty bje automatik kur vetë se velohin nga rikim. Talë mi, talë. Ska gjë. Do flasi mas 10 vitesh. Atër do thush, ke pas drita atër. Ashtu, a? Gjo, na se ka morë gjithë kursimet e i viti, dhe i boj gjitha bitcoin, na. I mi, ka i qimë. Po e tha me gju ekonomistje, jo me gju rrugës i puna jote. Unë jam popull. Me këtë... Gjithë, i bojt gjithat. I qin lekshin e ri, a i disa bitcoin bleti? Po, ti që me vesh, ha. 0.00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 0
Pse ka shpak? Se më së ndonë shta, bitcoin është 37.000 euro të shti. Oh? Një bitcoin. Shka gjë? Ha? Këto 10 vite, ti dhe ju, do më thrisni kolfrakushi. Oh? Po mas 10 vjetësh, do më thrisni koligark frakushi. Dakorde? Hala. O e kam me mu. Festat marrin në tjetër kënaqësi kur je larg atdheu dhe mblidhesh me njerëz të komunitetit tënd. Dhe këtë gjë po përpiqen që të krijojnë edhe ata të tre në Amerikë. Çfarë kanë kurdisur kësaj here? Ndjekim Reshitin,
Sadikum dhe Rezmien. Po si ka mundësi më burë, unë me super mendjen time, marë mendje juja në organizoj koncert për 7-8 marsin për shqiptarët Amerikës. Si, më shpigoni që? Je, mendës na i more taj, po të i dham na. E pa, që kam pasan dritë në kanë zirë me në tuja, më je, mos e fit mo. Nuk janë shqit asë 20 bileta. Sala ka 800 vetë. O, zëti masi, doja bujmë, o, zëti masi. Kemi si zbëjmë. Po ti më qëri si shiti masiju, që të fit? O shit, fun! A, po. Ne për miru nisëm me thonë drejten me bo koncert. Qështu? Për mirë. Për mirë për komunitetin shqiptar. Po, i vetëmi lafë që nuk ekziston fjallorin e këtit është fjalla mirë. Jemë vrapë, zëti nuk ka faj voci. More veshta je. Se nuk kam pa më komunitet shqiptarë në Amerikë, ma budalej se shtëtë Amerikës, ta këjnë rrugjër të i, e dhe thomë, se së mlidhemi, se së bëjmë një fest, festëm kretë bashkë, ta gjegim Amerikën, ta hajë si organizun fest, no, dhvje kërkush. Uaj, në... Fa jënë, mërë. Uo, që a thotë kjo më, unë ku më pagujtë 10.000 dolarë për 5 orë, kjo thotë, jo, kjo, ja, jo. E di që? Du 10.000 dolarë të mi gjini se së bënë, nuk bëja së koncert, asas një gjëtë, qitë një lekt këtu. Ma ke marak, se ka nona një 600 dolarë që a qenë dolapën e tia pune. E ne, për që ashtu. E ne, mo, 9.400 qera ti kemi, kur ti japim. Në më që ke, ja ti dham, u lam. Pastaj, unë si shqit, nuk është se s'kam shqit. Po që? Nuk i kanë ble shqiptarët. Folë mirë, se me këto nervë që kam, për atë zotë do të nëzirë jashtë fjesht pjasë masë, më e mendë. Mirë ma, mos bëj këshu mërdik, mos bëj këshu. Si është ajo konga e valamoj dera shpis, kujtoj ditë Amerikës. Zim ziluše, hajde, hajde, mos ma bon mulloj na kajde. Zim ziluše, eja, eja, gini djek si rufeja. Kush është djek si rufeja? Unë. Rufeja është me hale, nuk është me dik. Mami. Eko. A dhe i thush të fjasë e mi se dhe nëzjer jashtë, betohem. Shkemo, shkemo. Po ne na duen dhe lekte këngëtarit. Këngëtarit? O, sheja. Po pra do lekët në esërëj. Qa këngëtarit mu? Pa do kënoj aty, kush do kënoj? Kush këngëtar mu? Kena zgjedh një tru angel, e kishtë emrin. O, shkemo. Tru angel? Pa. Po shi qa këngëtarit ka gjeti jetë. Tru angel, shi qa emri ka. O, është të fejkë në për të duk original ka vën këtë parashtesën tru. A kupton qa ka bo? O, budalinës, po ku ta gjeshi mor një matë lirë, no? Ki do të 500 dolarë një pjatë me makarona kam rapa. Aaaa, pra ne nuk që ka shita s'një bilet, se pas ki marrë këtë tru angelu, këntar 500 dolarë, po ku shi një fkoti e, shi që do, 500 dolarë e një pjatë makarona. Makarona s'ka për tongëre, do t'i aj vetuna. A ka makarona, i zim ziloshe, ajde, ajde, makaronat mi keqajte. A dhe i thush mos në mose, ku t'no kim kujtoj taj 10.000 dolarë, si ku mbje të avonin kohë. Shile! E zeta! Sa e meshme jo. Dë bëni një lajmërim si dë të vini këngëtare e madhe. Gjigandja e pa përsëritshmja. Fatmira Breshoni! Shishkeni mërë se më shëfni se hotë. O teze, pas do vi nga laprakam që ndëra jëmë. A do nisën nga Shqipëria për Amerikë, nisën o koncerti, si do arri? O, budali teze, s'po jëmër se s'ka nevoj hishme arda jëse. Maskohe mune si Fatmira Breshoni, e ne dalë atëj për para në ju thëni. Fatmira Breshoni! Shumë mirë, unë po bojmë gëzim Nika. Që është o me teze? Bravo! Parej ke punë? Bravo që të gëzim. Bravo, kurse unë ati që të bohem më? Që të bohesh ti më? Unë të bohem dretori i spitalit psikiatrik. Shumë majtë. Ju të dojnë një pacienta, kurse unë të mehem në ju. Që është dojnë bohem në nënë? Që të ndojnë më se keni koncert në esër, që të bëjmë më shqit? Kuk në do t'i si ajo më? Kuk në do t'i? Si s'no kam une?
Ska nevoj me kënu hishu në, unë vesh dalë lu i gjëjen, se kënu majtofoni shë që i mrapa me kaset. Po mirë. Po kur të vinë njerëzit me boj foto atje, që do t'i tush? E ha, e ka menu tezja në shto. Dhe i thëmë nuk umë le menageri. E ne është në periud kërëne maj distancë. Ideale, ideale. Po jam e meshme, orte. Shumë mirë të morim atë në telefon të shi. O taj, mire, mire në telefon. Alo, shiti jam. Një gjo. Si po shkojnë biletat? I kanë këtë ato 10 që kishin dhe. Që veshtoa ty ke posteri dhe Fatmira Breçanin dhe Gzimnikën. Si ku janë? Unë i kam shpitim këto ku janë. To pra ki shpia ime. Do me ardhë, me bo foto, me ardhë. Ortej. Oteze do me ardhë, me bo... Oteze me... Fatmira, pëshoni jo unë, ortej. O Fatmira do me ardhë, me bo foto. Je, je, se është korona vërdalë. Është korona vërdalë, më burë. Nesër më latë, ty do t'i kesh në koncert gjithë ditë, më bosh foto. Hajde se ka frike dhe janë t'lodhë me nga rruga. Shkruje aty, shkruje. I zunëm duke. Alo? Po, po, po. 20 bileta! 20 bileta. Shiti pra. Po, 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 do t'i mbajmë, do t'i mbajmë. Pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër. Kërgjë në në shkruj, ho. Ja, do i shënojmë tani, pa tjetër. Shifemi, mirë se t'vini jeni t'mirë pritur, faleminderit. Eu? Alo? Gzimnika, më shiti jam. Sa? Ishte 5 bileta. Shofira, ka vend. Sa ishte këta mërë? Kërë më shëskinë në bileta? Qa fati që paske më hetë punit varë, ishte 5 bileta. U mëllë. Prape? Alo? Sa? Jo, një vetë s'kemi për zoti, një mitë blokum, jo, jo. Fagoj, një bide? Ja, ja, për një mitë blokum, s'kemi mo vende, ti falenderit, për s'kemi mo, jo, jo. O, dhe mesaj mu 32 bileta. Ajse, ajse, zbesor se t'ke muju, ho. Zinzilushe, hajde, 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 hajde. Inshallah nuk blokohet majtofoni se kam për në shkrim druka për në shkrim. Ka për të qenje, se unë e për... Shumë i zënë këto kohë me sa kemi marrë vesh, me gjitha të unë them që sigurimi, që është aty për jashtë, ta lërë të hy dhe të nëjë rëfej vetë aventurat e ti. I lutem duar trokitje, të forta të ngrota, se ca i ka shumë nevojshme. Betim Spërdima! Kame! O në gjelë! O, kusjeka! Dole njështë! Në mbrema, japim e lajmet e këtu jemi në një 24 dhe ha. O, la pluko, që bërë një? Kusjeka! Ajde në skenë, o betim! Po, ti gjagjeti, ke kredi për të paguar? A paguan vlajt, ja mund të bilek pasaj! Eja, në skenë, eja, eja! O, të shkema, ta, qëtëso! Urë të kreshë rutinë! Jo, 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 jo! Si ke qënë? Na, na, na! Se i mora për ty! Meri këta, meri, meri. E mora? Baje. Aha, ma se qumësht ke siel, si kur qa ke siel, ha? Qa, qumësht? E. Se është qumësht i thjeshtë. Po ta, qumësht i është kjo? Është qumësht panda! A, qumësht panda? Janë lëpë të uaja. Aha. Bej qumësht panda, se i kanë edhe, do më dhënë, edhe mundë qitë, po nuk se me demin panda. O? E. Po me këftën? Me mu. Si ore flenë me ty, qatë të valë betim? Që kam bjellë i tu fshatarës të mita tje, me këtë punë merini dhe ju e shonë. Ato, që ta manë zveshti, unë kur vide me lopët atje, për në vesh që i kanë sësit e më dha lopët, më kuptonë? Na, e qëtë? Ato, unë këndoj këngën, më kuptonë? A, që i si janë qefti? Ne, këndoj këngën. Po që këngësh? Këndoj këngën e Kapital Tesë.
E kujt mo? Kapital Tes. Kapital T. E, ashtu me fix, slave. Që më këta? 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 A, kënë ziri qumshin e forta, pa. Po, mirë, mirë, e lëmë të mua bitin e qumshit, po... Nga ki qëmë të ko? Ne, me së nga përë shkyri bakër. Vete mune dhe... Ti gradusht që këshim vjenur atje në fshatë. Ore, ti? He? Nga ke qënë atë po? Nga kam qënë, emigrova, përfundimisht për ti ku nga këtë vend. Po ti e këtu, ma? Jo, e rrda që të mundesh për një punë, pra ndaj. A, mirë, ha. Po mora masa të thash do iki përfundimisht. Mora i shokutimi thash do iki nga Mali. Nga emigroj, në regu thaj. Nga njerë thasë mëna nga tronë rrugën, në regu nga thaja tre telefona. Mora telefona tu. I du njësë nga Mali. Po të prisin të tjerë nga anë tjetër? Do ija maqoni. Veda tje unë, marë telefonu në te, në që ju një kompani. Si ku i kësa digjuar, kërë kam qenë andi njerë andi nga miu, nga dhër miu, mire një shok që ishte në gjallë. Edhe atje më dilë të mua njerë që më thosht në kësho. Kosmo te ishe në aftu, në shpërë dhe më që më thosht në kësho. Mu i ka të duke të jam greqin. Mu i mërë e greqin. O, ti e kësa qenë. Bërë dhe 6 ditë rrugun që i ka në kemë, se i rashë kësho. Se Macedoni do shkoja. Mëzë ta izena, po ta përzen, jesë allo telefoni. Ja, dojna. Hirdo, pas. Pas shumë sakrifica është Macedoni. Hirda, më hirda, hirda. Hirda në, në te, në Macedoni. Hirda, thash Macedoni me në fund. Shri që zotit, një të shkuar, vajta në Velest. Qunat kam përshqipin që e din se për qëfar mbahet. Se mos ta din ata, se qaja në ta... Që shumë këtë një lajë, që të mos grupim atje. E, ti që kemë atë punë. Do, sami do atëm në prapa skemë. I sekundi, sam, njërë ato e dinë, po ti që ne që nga e dhja, po. Ma thaj në zogë në veshë dhe mua. Zogë, po mos këndon të kënë gënë, op, op me ropë, op me ropë, uajet qinda stopin, indë të qabës. E, dhe, na, ty, një të futu për ladorishtë. E, dhe, marova. Prit, o prit, ladorishtë? E, ladorishtë. Po, ladurishtën e kënë gjithur me fshatin tënë, mo, me pishkashin. Ashtu thua ti, po sa del nga Shqipëria, tenge, vure ka më këtu të gjithë shtetit tjetër. Komplet bot tjetër. E ti pse? Se këtu e kanë pjerdur vendi, komplet tërta. Ashtu. E di. Po mirë të shkoj në mërgim të faktën. Mirë të shkoj. Gëdha ca lekun që thua ti, 20 euro. Oh. Gjot 20 euro. Më kështë marë mali për gëzime se kisha ko pa bërë. E, dhe, vjeti në fshatën tani dhe i them, ati, së kutim, thash ku eshtë, se ne kemi një kasovë dhe ati në fundë. Qa ka ndodur? Kemi një kasovë dhe ati në fundë. Pa? Me, kur afrodhe mërë atje, në dy persona. Ja. Ishte një qerosë. Me shku e këzime në që përndë e kështë që përzdojnëte, ty kështë afruar qerosën e vetë të dy qerosat e këzimes. O, o, tani. Nejse këto detajt pa nevojshme, po të pas ka trathuar, mo? Trathojnë, trathojnë, po pritë! Ha, bo, bo. I me afrojnë mund të ka sove tani, se ka ikse qarë gardin. Po mirë që qesh me këto mua vete, mërë, po ti mirë që qesh. Re, pritë! E ti pse vje për qeshë, mo? Se atë që do t'i bej unë, se ke identi. Që do i bështi, mo? E shofrojnë të gardin, do shi, se zduat gënjej të shi, se tjetër gjekam thajnë polici, tjetër kej zduat dhe mashtroj. Kërë thua, hikë, shpesh, shpesh, hikë, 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 se ka ardhur, ka ardhur në vetimin për të këtë, dhe zjatë i kohën. I të lafura, të lafru. I me të shikjo për nante, për nante të qesë. A, a, mjaft, a, mjaft, a, mjaft. Për nante të qesë, a, mjaft. Ose fund detajt pa nevojshë, të atash qinder. E me, i vajtë të i thash unë, o pas e qene fulliq me ti, thash. Ore, gjëbërë, ore, gjëbërë. Mu dhe ma bashkë u këtej, thash pasë gjojë fëllimu. Për ta fëmi ta bashkë me meri për qara, një një tonë. Në këta moment të shimë, tha mua, t'i gjojë, tha mua. Sa të martohet qerosi, tha, se e ka qëtu njerë në fshat, tha, a ma mos bej gjeda, ma bej mishë të topa topa, tha. Po e i ku, tha, laur arguar nga fshatin, nuk të trafoj me, tha. Aha, me i të qarta, zimja. Duke qënë se unë kam jetuar jashtë shtetit, ja me mendje të apur, më këpon. Ka është në regull. Po ti sigur këndemi me dhend, mua, dhe jashtë shtetja, po? Me dhend, po dhend të mësojnë atje, në duke të asë gjithë ueta, se asë të tonat. E dhe i thash, jo, kam fenja 4 erë, po të pash me, i thash, u be 5-ta, kjo është e 6-ta. E dhe një tjetëri, thash, po ndodhe i 7-ti, thash, nuk ka kupti me, i thash, dherke 10-ta, se thash, kumve. Ashtë. Lumë gëzimja që të ka, lumë gëzimja. Tashi, unë kam menduar një gjithë shumë të bukur, tashi, ja, që edhe këto do në mbështesin, që
Çfarë gjëje? Shpirtërisht, jo kështu se. Nëse këto idetë tua, ja. Ashtu. Tashim duhet ta bëj xheloze atë me ty, më kupton? Ah, më, do bëj një foto, hajde nxjerr telefonin. Prit se kam një ide më të bukur unë. Çfarë ide ke? Unë them të të fus gjuhën ty brenda në gojë. A do të thotë, a do të lapë ti? Ju duhet të ka ndodhur çudia më e madhe televizive dhe atributet u shkojnë katër lebërve për këtë që do ndodh vetëm pas pak sekondash. Për herë të parë në historinë televizive, burrat ndihen të sfiduar dhe keq azifare për shkak të katër grave që po bëjnë namin, po bëjnë kërdin në emisionin Tri goca dhe gra. Dhe ata janë jo burra dosi-do, sikurse ju thash, janë burra me B të madhe dhe vinë me një emision shumë interesant. Me një titull shumë karizmatik dhe as pak maskilist për kohë që jetojmë. Burra dhe vetëm burra. Hajde bërë. Në rregull. Burra, gati burra. Gati. Për pak fillojmë, okej? Okay? 3, 2, 1, sigla! U vanë bura dhe parë, ku vanë... U vanë bura dhe parë, ku vanë... Ja, gëzuar. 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 Që punë e? Hë? Që punë? Që punë? Vashdoj? Jetërën, jetërën. Sa të pa dhe të jenë... Që punë e? Qëka, po filluar një emision? Mirë mbrëma dhe mirë se keni ardhur në emisionin në tonë, burra dhe vetëm burra, ja gëzuar. Gëzuar. Pirt, pirt. Se gjohodo? Prito, prit, pirt, thot, prito. Ah, në regu. Ko te bërë këshu vetëm me burra o ka pedang të emision? Unë e fillova, apo ato? Që pse, unë e fillova, filluan goca dhe grato, e bën për inat, o do, që të më ngrenë nervat mua. Ja, ku do të them, por përgjigjen, do të amarin nga topat e kaninës. Burra, dhe vetëm burra! Dakord, dakord, se jemi dhe live. Live, o, live. Po jemi drejt për drejt, oj, na përna shtetë gjithë dynaja, ta njëma, gjithë dynaja i në rafë. Regulori, vazhdoho, do, vazhdoho, vazhdoho, do jeti. Atere, vazhdojme në emisionin burra dhe vetëm burra, dhe kemi tëftuar këtu baton, maton, edhe aji që së nënda gjithmonë në kazënë, që atë përmë të ta heqim, kapedanin. Në shërë. Tema për sot është, kush është një burri vërtet? Kush është, una? Po ti, Mato, kusë të dojela, letë të flasë? Letë të flasë aji për burat, sa aji një mirë. Se pari, përshëndetit gjithve ju që na shikoni e dëgjoni. Se dyti, i bato qarë muti keme mua. A e ti e plera, më të folë mua kështë të përësojnë drejtë shumë drejtë. Qa të të barë, qa të të u, të se dua unë, edhe jo qarë dëgjon ti. Ore, besa përë. Se atë që të gjithë me kamra, tu, se atë që të gjithë. Ore, pëtë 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 të gjithë. Se ka dhe kamera. Në e bëja lalo, kameraman. Edhe me qënë se zvendosët, po ta një vetë i parë. Bato, shmendim ke për bura ti, kush është për ty një buri vërtet? Buri tezës. Që buri tezës? Buri tezës, alamet buri. Po punëtar pa, po i lodhur pa, po i sëmuri shkreti pa. O, është i kompetuar, i ka të gjitha. Jo. Po të thot, me mustache, apo pa mustache? Qa mustache është tua tjore? Që ne pa plakë... Ore, i televizion po jo? Ore, kush? Ore, sot ka jore? Ore, do bëjmë një mision, apo do... Apo do zini... Ore, do në apërshë mision. Do bëjmë një mision, apo do zini për mustache të... Nërva ta jore. Ore, të pëshore! Do bëjmë një mision, apo do zini për mustache të... Mustache të... Ore, qelo ku është? A? Qelo... O ka pedan...
është... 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 Mos më shani, kalim në publicitet e rrethej pas. Are, së në ndalot, are. Ashtë, o do, më falj. Ku do kalim nesës, mora vëzhjum? Are, ti, jore, ma, lere, ku do kalim? Në falj, është e ndezur kjo gjeja këtu, në shikojnë njerës. Jo, jo, jemi publicitet, anë ljona. O, shi, shirës e fdi që të bëjë shurën, anë ljona, barama. Bëto! Ato do të bëjmë të gjithë. Ku do shkojnë, rej, në unisë. Gati vura, gati vura, se për pak fillojmë. 3, 2, 1, sigla! Kuva në bura të bare, kuva në ua, kuva në bura të bare, kuva në ua. Ja, ja, sa të gjatë e bërë, o kapitan, që s'ka sigla, që ka të gjatë? Unë s'mërtheva do të patalorat këtë thotë. Tani, do flasim një për burat, tuk apës do flasim? Po, fol, qa mendimi ke për burat? Qa mendimi ke për burat? Ti mato! O, si flas që kur kam fjetur me bura. Ti bat, më fal! Me jo ta shpjegoj një. Qa mendimi ke? Kus është një buri vërtet, ore? Kus është një buri? Ja, o ta se mund. Buri, duhet i ketë kam të shkortra. Të ta kryoj bazament. E mos të tondet. Të ketë një grob këtuja. Edhe me lesh. Pastaj të kjetë një gungë mbrapa, të hynë në shtëpi të hajnë një gjysëm buke me një qapë, dhe të mos i flasë asë njërit aty ke shtëpia, e dhe shish ka ardhur tre javë në punë dhe të shrije direkt në gjumë. Ja gëzuar, o bërë. Ja kështë buri. Gëzuar, o bërë. Pastaj, e di si është puna burin. Ore, buri është... Burin... Ore, buri duhet të vijera burore. Me thënë, me pak vjallë, era të rëndelin. Ore, trëndelin, thot, trëndelin, po trëndelin nga ato të vreshtit, ore, s'ka trëndë mira. Bravo, bravo. Ore, do vlasin të manë për burat, apo që keni këto, ore? Opsi, ore. Këm të gjata, këm të shutat. O, ka pedant. Se ti e ka pedant, ti. Do në thuas ti në një gjithë. Po, si duhet jetë buri, na shpego ti si duhet jetë buri. Po, buri duhet jetë buri mirë, ore. Qa duhet bëjt? Të një mëj gruan. Të laj. Të shplaj. E të katuaj buri, ore. Shtua, ore. Po të ndroj perinat e kalamalit, ore. Po të bëj pasvarët, ore. Po të hekur ose, të hekur ose i përdet. O do. Po të qëtë keqe ka ti bëj buri këto, ore. Ore, po miro, gruja qdo bëj po buri buri këto. Shtë doj të bëj gruaj? Shtë doj të bëj gruaj? Shtë doj, ore. Po në krevat, qa bën gruaj kur bën buri këtoja? Na e thuaj qik. Po ti që këti, ti ku e i martuat, ku e ti që është gruaj? Po po bëj prova, ore, se do martuaj një ditë. Do më martuaj një ditë? E ore ti, martuaj ati. Dale, morti, dale. Do martuaj së para mbeti. Po se, jem e i bukur ti. Iko të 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 jam e i bukur. Jam të shkutra. Ore, mato. Ore, mato. Ja të vëmë pas. Ore, mato. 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 Kapedan! Urdo! A je kapedan i vërtet? Jam! Ma thuaj në i thartë të mëndshur për burat e vërtet. Atere... Kjo është për burat e grave tona. Ta gëzoj. Gëzoj, rëmë! Ato të dyja mund quhen në drejtzaj që priten, pasi her pasere bashkojnë forcat, për cilë mesaje shumë, po shumë të forta këtu në skenën e Portokalli. Sharmante, të sukseshme dhe shumë frymzuese, mirë presim Bukrën dhe Vezirën! O zoti ma buke, ka që lumëtur, më në fund e hapëm. Shëqyrë, ma shëqyrë, së vdicëm, shëqyrë, ma rohën punë. Po pra. A vezira, që kene hapur së more vesh? O së më që kene hapur, kemi hapur shoqatën tonë, gruaja pope? Për kokë të mretit,
Më vraftë të zotë i zgjohën qokja. Qa po bënë, moj? A se i bo beri. Jo, po nuk të thaj, nuk të thash bëj be, thash shoqata jo në gruaja bobe. A, gruaja bobe, motherfuckers të më thonë, së punë ime. Qyqe, që pak, që për e të kërë. Po, pra, po, dhe ne do ndimojmë gratë kudo në të gjithë Shqipërim. Jare, s'kena pun tjetër në trim të një mu gratë. Gotë e kam qenë hale unë, të të shku me bëthej, me bëj që pikë, me shku me fryë qikë faqet. Bukra, bukra, shë për them? Që shkjo që thua, si pse ti ndimojmë gratë në për Shqipërin edhe, jemi dhe gra vetë. Për lekë do t'i ndimojmë normale. A, për lekë, po! O që që me atras t'i shes ato fustone, ato flerina që i kom shpikot më rinë aty se i mjën mërzik. Po, jo, mo, jo, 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 fustane kam gjetur unë një mënyrë më të mirë, shiko këto. O, i herë. 73 gra kam paguar nga 200 euro se cila, që të të dëgjojnë ty bukra, që thuash se si të bëhen të pasura. O që, qëre, bëhen pasura ato, e në mësën i kujti shesta nga ligun, hira dhe qeni mo. O, jo, mo, hiq! Hajde moj këtu. Ja, ashtu të rrim, si zëragjie. Hajde moj këtu, se neve do bëhemi më të pasura, nuk do bëhen ato më të pasura. Ashtu po, jem dakord, po bëhem, ne? Do hypësht të më podium ti, edhe do ju të regosh historinë e jetës tënde që ta kam shkruajtur unë, në fakt. Kjo të rallak e fare. Ma shkru kjo historinë e jetës mu, a drosës e di unë historinë time. Pa i ke grua një, pëse e shkru të historinë e jetës time? Gra, më të gjithë, që të shkru të gjera i kam ndryshuar, i kam reguluar, kam hequr të gjera, kam futur të gjera tjera. A që të mesohen me këteti? Që të dalën aty para grave e në të shaj miljeti nësi? Ti rejë atë unësi? E po... Jori! E po... Se më kënjështra unë para grave të botës, ha? Po, po, gra! Ka dalë, që të sohu se ti është të pita që ti jemi përgatitu. Pa bra, hajte, gjitu këto. Dhe hypë të si, për unë? Ashtu, hypë. A ti shofun miletin ka nëllët? Ja, ti qita, ti qita, ja ku i ke gratë, hajte. A non e zezë, më erdi dita. E erdi dita, ha. Ha? Ka? Që që nara? Da që në tonë, se po thuj qafën këtu, se të ta futa imra. Po, për njerë fjalimin pas ta bjerë, ha. Të që i do marë fjalimin në këtu, ha? Ashtu, ja ku i ke... Veç gratë jenë aty, ha? Të gjitha, të gjitha, ja ku i ke... Gjitha do më gjenë mua, këtu në A ti bi shkurt, sa ku shritu e në gjuhët këtë, i them shkurtën, mreti ka paret, mboni mu pasanike, a në qeku jam sot. Që që vësë mirë? Nuk mundem, nuk mundem, ju lutem shumë më ngmerë, një tullë ma bini në kokë, po si moj, neve shu që atë grajës të ti do tuaj që një ke lekt nga burri moj. Ke drejta, të ti si ke hiq ka burri, a me detë. Bukram, të lutem shumë osë shpi. O, me falni, se shpifan fakt se ti nuk i kega i burë, ka katër burra! I ka hongër! I myti! Mi umorë atë paret! Jo, shkë gjëmë. Atër burra i kam pasur. Kam shpatur, moj bukra. Shtu, ha? Të tërë, tërë në fundë, e di pse? Pse? Sepse gratë që gjenë burra me lekë e kanë jetën e zgjidhur. O, po të që s'kon lekë? To që s'kan lekë, paguaj 200 euro, të gjojnë broç kula tona këtu! O, qyqë! O, bra? Shumë bukur. Atëherë të lecoj unë këta. Lecoj, jepi. A ne këto janë gratë gjasme, ha? Janë të gjitha. Këtë me gratë këtu, ha? Po, po, jepi. Bukra, bukra, bukra. O, ti zëragje! Mos rritu në bëmë abet kur të falu këtu, mërë e mërëtëja! Bakë një më abet këtë dyja. Unë këtu, si për këtu, të më një gjuë mu, jo të bëmë abet. Mërë gojë në të Kështë të të bëllë në këtë bukra, më me edukat. Kështë të bëllë, grama, se vinë të bëllë, vinë një gjopë në mu, se kështë të më hypë të më podiu, ma. Bukra, më me edukat. Ashtë, atë e me edukat. Me edukat. Të nderuara zonja gra zoragjie. Kam arë të të tërgoj historinë time. Kam qenë i herë, unë, në të herë për para, ma, më katonë. Më katonë? E së të tërë. Po e diti që kam qenë katon, onë? Po e gjimë e se kam kërkuar, ecë. Po drejshke, drejshke, di ka që kam qenë katon. Po kam qenë, unë kam puton, kam pas një këtët spullash me 5 spulla mrenë. Nuk jam dakart! Pse? Kam pasë një gjelë aty mrena! Se se ka shku gjelin? Më falë, bukra, që s'kam futur gjelin dhe ofendua gjelin, ha? Fute! Ndil hatë gjelit, s'kapse? A, shida. E ne, që me burit të mrasë. O që që të mraf mreti mu, aj në në zezë, ja qësit menit mretit me menu, ja më me budoj. A di si është muna të theme lafet e mija, se e ka shqytë këtë përë. Tu e me lafet e tua. O gra, kam pasun i këtëtës më katon, me 5 pulla mrena e një gjelë. Njona ka të pullet që ja kisha një temë një rabije, që i dalë qinë zorët.
ishte shumë gjeloza ajo Rabia, në smilete këto pullet e tjera me mnit Migjelin. I thash i dita të kalzojnë që jeve në dy. I thash Rabia, hasto. E po Qyqja, që është kjo pull që të vjenë si qenë? O Qyqja, ajo ishte 10 shashenin në. Hasto i thash. Erdi pulla me vrapshu si pull qore. Ske, i thash si bokshu. Një tja kapët të kaptinën, për paja zjat fara. Kërstapja këputa kaptinën, Rabies, shht, a për zuna prej kotecit. Që ka jo ditëri gra, koteci u mush pjot me vez. Zdishim ku me qu vezët. A në në lindi idea me boj biznes. Sot e kësaj dite, zdim ku qëjmë paret. Më i bukra. Ej, dorë të rëkitë në gratë. A që, që. Më i bukra. Ha. Po që më përqejo mua? Po që ishte mirë? Që kujtati, e di me ka e të faleja. Nuk jam kësho desidonëre, unë ledzi libra. Ta libra ke ledzuar me? Tre? Ja, dy e gjymës. Të gjymësën e kam lonë për gjysë, jam të shkrujt i libra vetë. E mirë, dakord, ta shtiti gjo. Në me zesë. Gjo këtu ta shi, thuaj në fund aty sukseset të gjithave edhe i ke marrë në të ejkin. Sukseset gjithave o gra dhe me shëmu dhe rasti. Dua të përfitoj për këti rasti që të përshëndes ata si më ka sjellë sot këtu ku jam, që më ka bërë sot kjo që jam, mretin tim që jam moshët i ligës. Flasim tani për një nga profesionet më të pëlqyera të viteve të fundit, bëhet fjalë për blogerët. Blogerët, ju e dini që tani më kanë rënditur në radhët e tyre, jo vetëm vajza, por edhe djemë. Po, është një profesion që të sjellë të ardhura relativisht mira. Megjithatë, ne këtu në Portugali sjellim gjithmonë ajkën e profesionistëve, kështu që dua që të mirëprisni një blogere suksesshme që nuk vjen nga Frankfurti, por që mbi emrin e ka të tillë. Luze Toçe Frankfurti. Kam pas ka morë molli ua hoksha zemrën! Si ke qënë, si ke qënë, Luza? Luzeblog.com Shënoj e qikë të këtë adresën ti me tashi. Sa seksi qënë ke? Luzeblog.com Shënoj e dhe ti tjetra aty. Ami, zemra vogël, mire? Qa ke bo, ke bon e gjoa po hajt? Qa ishte kjo, Luze, qa ishte kjo? Ishte dhe njerë? Luzeblog.com Adresa ime ku mund të vinë të gjithë edhe të marrin nënë të mia. A, po jo .com, o Luze. .com. Si, si. .com, a? Ta shqip, e di ti, apo e di unë? Na falë, o? Jo, po ti ishte do lek, atër do ishte ndryshe. Jo, këshu si shtu ti. Edhe ti me njën të legët, do me thënë. Po pëse, ku ta ke me njën tjetër? Të legët e ka me njën gjithë, apo jo? E, bra, këtë zotë. Po e nuk e kuptoj nuk që ka pisko njente. Po mirë, në trego pak si u bërë pjesë e këti biznesi. Ashtu, e? Atëherë, duke që në rrëse të tërë jetën, më kanë krahasuar me bulldog. Jo. Po. Jo, Liza. Tash, tash, pse mos ta kem dhe unë një blog, a më kupton? Jo, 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 si jam dakord fare me këta. Se? Ti e gjithë kjo zonje bukur. Ashtu? Po. Gracie. E zonja po. Po. Karizmatike po. A ty më ri. Pëlqeu kjo? Po. Sa më pëlqeu, shumë faleminderit. Tjetër, tjetër, se s'maro kanë komplimenta të sonde për mu. E, mu lidhë gjua nga gjithë kjo bukuri që kam parë për ndaj. Po, ha, Miluze, ha, na tua një qitë. Si u bërë pjesë e këti biznesi? Si hyra? Ta shi, sja, shumë mos i hynë gjithë si hyna, me parashut. E, zoti mom. I ke pato shurë rufla ti kote funit? O, Luze. Knej han të rahëna mjes, knej më shesin të ngëllik mu me syze të shrejta në Instagram? Ashtu u bona dhe unë, tash po futem dhe unë si këto goca tjera, që kemi të keqen ti, mëse ke qef të rahëna në ti që qeshen? A, unë shas zemi. Trana, trana, po, mira ndjekës i kanë nga mbrapa, besnik ato, ti ku do i gjesh? U,
unë nga para, he zot. Me ofertë, Lali, me ofertë. Si me ofertë? Gjdo me thëmë kjo. Jap një, merë katër tjerë. O, që i ka kjo? Tashi, që të jemi në temë. Bëj follow këtë timin që të morësh 4 tjerë më mbrapa. Po, Luze. Jo, për që e unë. Grazie. E paske ofertë vështirë për të refuzuar ti, prandaj. Sigurisht, sigurisht. Po, mirë, Miluze, diti që për qënë blogere duhet kesh informacion, duhet kesh dije. Ha, mund më shpa përmen dijen. Ha. Mizeria. Motra bashit pra, kunata ime. Një linder, gjithë jetën u plak. Mi që s'pëm një më për punën time, po po i del dhe mjekra të prit burë. Oh, e zonë. Jo. Mizeria. Dija, thot. Në ullë tjacën, mos përmen nivellet e mija. Jo, dije në bacit, mo, jo, një huri që të frumizosh njerëzit. Për qa të flasë është taj blogu? A, për qa të flasë? Unë kam e një super eksperiencë, për shumull për make up. E di një? Make up, mingot. A bo make up ti kur delta pika kuqa aty? Me i kapë, Luze, me i kapë. Ta shetë, ditja për di unë. Ti folë ma ta angjishën ta të tropojanëse. Unë komë angjishën ti me tironëse. Se e komë shpinë. Ashtu, të rruga Fortuzi. Po dalje të qovë njerë sa e bukur, sa bukur e ke për me i kapin? E ke qarë. Si. E ke sukses me këta. Po në një gjë tjetër, që të bështë të blogu jotë? Apo në me make-up? Zhomi gocër e ti unë kam eksperienca në shumë fushat të ndryshmen. Ja për shumë. Ja për shumë në edukimin e fëmijëve. Nëse si trajtojt floku, me prejtë pak floku në kutëm. Vetëm dinamiti mund të ashkuri këtë floku në tim. Kam një ide se ku mund t'i njësë shto, në një front lufte. Absolutisht, Amon. Mos të lutëm se jam e lumëtur. Po tjetër? Unë. Për të orkun e qaj fare iherë. A, ta bëja po? Jo, le nëse, mon avdesa i quni atje ma tonë. Jo, se na duen, Luze, na duen gjithë. E para, dhe e furit pare, pa le në të gatuar njerë, të knaqë. A, më ma, dhe ku të gatuash. Si zdi me gatun mi. A, mja. Po bax, bish, hamshor, hipopotami. Vetëm për dy arsye dhe motive jetonë jetë. Per këtë muzqesh shëntime që kam. Rëzëllitëse. E për të erkun, edhe për gatimet e mija. Sidomos ujnë me shëqer e qaj fare. U bën... Grazie. U bën tre, Luze, u bën tre. Si, që? Qa halli këti? Si të duan gatim, u bën tre. Po, tre. Qa halli këti me shijet e bach bish hamshori popotamit? Shijet janë personale, më qupë. Janë, apo jo? Këtë drejtë, këtë drejtë, këtë drejtë, këtë drejtë, k Do t'a bësh... Personale, s'kam asi kundërshtim. A shu? Do t'mi apësh në informacion dhe një gjë, si t'bëhem edhe unë fanse jotja. E hongri dhe kjo, Lali. E futa dhe kjo në rrët. Shumë mirë. Hajde shpejt, registro. E registro unë, eh? Luzeblog.com. Hajde follow me të registro. Brini! Ndiqeni! E, po ti që kemë bjallë flokët, më kushtë futi për në hopë. E, duhet të falenderuar këtë publikit që diqëm e, se ramë se si e ka shtypur butonin e ku që... Dhe do, ma nëzi për e shëtë se ka pirë bare i plak. Ka pirë bare i plak, e, ka pirë bare, se s'ka qa bëjnë, se ramë se si e qoj grobë. Pirë bare gjithë ditë, poshke, se i palati dhe... Më delë sania i përtet është një krua që i bje me pesit të ratuja, është i plaket shmëndur e, kështë mëndi shmëndur e. O duhet falenderuar këtë publik, që edhe pse i bëjnë që të përën në kokë, kloromozin, skopulamin, ikën ka ju vërndesh. Ta e duan artin e, bravo i qofë. E, mirë, pa unë vërko, unë kam i mesasht për njërin, e, plak. Ti ke derrin plak, kurse unë kam gjollin, gjolli a derrin. Jetoj në një vënd të qudishëm, në botë qudirash, ramë se si e ka shtypur butojnë e ditë kuqë, u bë vite që e ka shtypur, shqiptarët i mori lumi, por pa unë burko, unë sot, pse do thonë ju? Sepse vazhdojnë akoma ka budaleje. Që do të thotë, lumë, bazik, shër idiote. Ftoj në studio, A ishtë i bapari, i bëndis Gjibanit, i bëndis Mr. Elvis. Edhe tam Bramës, që ishte kjo më gjyri, ke Big Bra, e, me qësë Rafja,
I sekondo. E, po, këpi bradhe më qoj grob më plage. Po, së më dishtë asë njerë i pyto, pa unë ko, stoj në studio, reperi më të famshën nga me Maliaj, ko pili me Maliaj te. E, Vani, sot duat të them dy fjallë, se më takon të them dy fjallë. Ku është ajo që i kene, ajo arka, që i kene, I lutem... Ku, ke kamera atje, plage. I them Putinit të rriqi trupat nga Ukraina, se do të të vërsulim ato prakalidhet e ushtrisë shqiptare, të futemi në Rusi me dhunë... E, do t'i hani mund, plage, di pse? Ka them mund, plage. Ta themu pse. La themu pse. O, pas arru Berti, Bertës dje plak e. E shkom shuim. Ta themu pse plak. Se ne nuk kemi lopata, jo më të kemi arme, pyto. I kemi shqitur ka ko plak, po mos më e, mos më dërru, mos më prish e misioni më plak. Kam thënë 100 dere. Fal. Kam thënë 100 dere, sa idios që është. Si pa fal. Shkoj në studio, pa umbur ko, është shumë interesant. A i është, a i vëtes mbas pësës, masturbon me pëzëne. Është i pa parë. Ti bëjnë qatë duan, e marrin, e rajnë, e përdhunojnë, por aji nuk ikënë. Ftojnë në studio. E, por rrimi më plakë se, e, po t'kap kamera. Ftojnë në studio takun e pëzës nga Shkodra. Ku je mërë të mërë, shra ku je, pa duesh me më mërë dhe ti në herë, se njëra veshu më ti mërë dhe ti mërë. Usore, po sot vënë qa mitë mas mëri, usore, që rrasë. E, ullu ati më plak, ullu më plak, e, ullu më plak edhe mos fisi para kohë e më shumë. Nga falë, bani, po të ashtim, po e ullim shumë nivelin, unë jam artist, nuk më të ullem nuk të me do këndo. Po një sekundë, mos folë që se ka artistat më dhejnë, do të vitu e një këto momente, a ishtë doktor profesor, në fakt, për shumë mirë, doktor profesor i shkencave politike, ftoj në studio, profesor Angelin. Profesor, ja profesor, se mund të avidhe dhe ato. Shqipi që ka tje, profesor. Faleminderit mordial që na jep të hapësirë në këtë emision kajt serios të themi dy mendime të mençura. Faleminderit Vani. Asnjë gjë profesor, ja ku kemi këtu është je, domethënë sigurisht je me këto dy profesorë ne brak duhet pranuar apo jo. Profesor Jagu është profesor doktor shkencash politike plak. A, që ke politika profesore, nxorr edhe ti kokën. Shumë bëni ju profesor. Big up. Posh PS-ja, posh PD-ja, posh LSI-ja, rovë partia pensionistëve, rovë Selamije Nisheri. Stop, e, se më prish emisionin, më mu. Po, si së të vjen turp, more, më ullë mua me këta, more, ha? Po, profesor, një zoma, profesor, se ku ishën për jashtë, më thejë që në regullu unë pranoj t'jeme ata, po, me sa duke, që shanë do dhe, e, shiko shanë do, kopili me Maria, që shanë do dhe, profesorit e një, se profesorit që a thot, profesorit kur ka par nivellit tuaj, jo, duhet seksuar plak, ka par nivellit tuaj plak, që jeni mirë, profesori thot, a, që mu desh mua me këta dhe, për ta një të dukuar, thot, po, tani do të largohesh, s'ka shantë dhe profesor, po, qarë tua mordial, jenë të terezi me këto që thua që, po, kur jenë mërë të marë, shra mërë sa i mirë, je, për dush me më marë dhe ti, ja vesh me më marë unë gjithë, jo këshu. O ti marë shmalet, mërë vesh mërë ato e se uniki ka kjo emision që tani, mërë vesh, që kotë që erë, da unë nuk i di përqërë, për këta më thua ti mua nivel më lartë se mua, miro papshin, smere me ju vëmë. Ku shkonë ere, profesor, ku shkonë? Qarë nivel i thuarë, nuk i thonë nivel ere, i thonë penel ere, që pikturo, piktori, atje ke muri. Por e në tereziti apo jo, po qari këto penel, mërë, unë them në panel, nuk rrjet në këtë panel me ju. Iso penelere, po këj që ka budalare, se më ullë në velin mua, më ullë me këta ti muare. Ore, profesor, po, a ke TikTok ti? Qfar? TikTok u sa tëme? E, big up, më blaje! O, një gjoblak, e ti idiot komplet, blak. Po përdo, ka me qikë fëtyrë, qa idioti është, ka me vetëm kokën. Êshtë idiot komplet, po të shkosh mi, është idiot. Po qa përnë, o idiot? Shtyp 4 e një randë, a qa trapin? E, po përdo, po t'i gjohë është poshtë plak, ure kanalin e regjisë.
e plasti dhe lartë dhe poshte. Ta shi do ta këndoj unë atë këngën se kam ardhur të këndoj një këngë. E kam shkruajtur tekstin para se të vija këtu, e kam shkruajtur këtu tek letra e paketës së cigares. E se ose taku ka dy fjalë për të thënë, taku. Pa mërë ta masha. Duhesh me marrë dhe ti në herë, se veç u të kaj... Taku në... E, atë e gjo plak, do t'a bësh performansë këtu për para, po do t'a bësh këtu për para, bedo, kapja vetëm kokën, di këtu për para plak. Dhe do e tekstin, ke nevoj për muzikë, do muzikë apo? Po qofë se ka muzikë tu? Futu tu për para një plak, hajtë plak, lëri lakë. Tu, ha? Hajtë, hajtë, kapë. Po mikrofon, mu të kem një mikrofon. Këto, do këtë apo këtë? Ska gjë dhe kjo mirë, ska për një. Baj afer gojës plak, je. Po, ka shi me këtë këtë mundua t'i bëj disë vend për spishkashit. Kapi kokën plak. Po folë mërë të moshë, se po rrimë tunë. Dola me rukët e mija, ishit e tëra bosh. Bëra luft për jetën, po në asje moment nuk dola kosh. Ti erdhe në luftë në gjunja, mo lute, po usë të pranova, se ti ishe në Kuqova. Mo më ndriti jeta, se kisha talentin, ti ngele ajo që ishe, si në Memalijaj, si këtu në qytet studenti. E të moshë, të moshë. E! Të iki unë, po të rikë tu të bishë. Apo me idiot, apo se më të që misë në... E, për gjithë ju që jeni këtu, e, ju që nga shikoni, për ikme idiot, o debil, ah. E, gjithë kjo erdi për shkak të Ramses i dhe, ikën intelektualet, gjellën budalët, kështu baro dhe të një shumë për shumë. Atë më të mosë, atë më të mosë. Mo, tonë, folim në që këni orë, tonë e tu hefë. Po, ku jemë më i fjerë? O, po, ku jemë, më regjeri? Po, ku jemë më i fjerë që ke bo ka që bukur në prune pranë verën më fjerë? Po, ku jemë, më geri dhe ti në prune parat, që në prune ti? Po, ku jemë shumë, më rritë ljarë që ja që bukur sa kam frisit dhe më plasin në i sythë, dhe më shpërthejnë i sythë. I pa me rakë, pa me rakë. Po, si ke që më geri? Kam kënë mirë me thanë drejtën. Se? Me këto rritit e qmimeve, këshu në ka kopë si angëth, më i fjerel. Uje drita, s'ke faj. Kush po pytë për uje drita, më i fjerel? Rrit e naftës. Kush po pytë për naftën, më i fjerel? Po qa po pytë ti, më geri? Buka, që është rritur, ushqimet? Për farët, më i fjerel, për farët, më i fjerel. Kush ojë mua betë, shqiptari ka rrojt alla pa uj, alla pa drita, alla pa naftë. Po pa fara? Asi herë. Mose lonti molli zotja Aljas që ka marrë vetën nga kjo fama Big Brother VIP-it. Nga qama? Fama Big Brother VIP-it, që mora unë. Po të qite këti me Big Brother më në ti, s'ke qenë asë brënda? S'kam qenë mrenë, po kam qenë jashtë. Alla... Alla kur e pash kush po futin mrenë, thash... E pa, Terli Dita Gerhard, qo e la... Unë djeve VIP edhe ti. Unë djeve VIP me mëril të natyrshëm, me përmrejnë. Përmrënda. Alla shkova me po audicion, alla unë. A këpëten? Oke, si shkoj. Po, pytje parë, që më thanë, përshënjeli, a din me knu? Po, i thashën, as, që ke VIP, më thanë, nuk që ke VIP. Po, mirë, thanë, në fisk, kene i president? Jo, i thashën, as, që ke VIP. Iku kriteri dytë. Që ke VIP. Po, mirë, thanë, në Jo, i thashtë në shkonë, asë që ke VIP. Zbënë. Po një hatërmetje para 11 vjeqë. Kjo është nga do kyqet. Po, alla do me thoni toshë, tha. Ke? Jo, i thashtë, a më vjen kështë asë që ke VIP, tha. Ike ma do mëndja. Po mirë, tha, bëjmë një alla i pytit fundë. Ke prapë. Po, në qovë se i rritë flokët, tha, alla i lënë verëlla, a të bëjmë ka qërejla? Jo, i thashtë, një këtë polime, tha, që ke VIP. Jo, më shika, më këmgullë, më shërë, që i lutë të mbani alaj pyti të funit. Ha, më Geri, që pyti e bërë? Mirë, tha, a ke kriza nervore? O, Geri... Alla, kur s'ke argument, ta bënë si kur t'bit fikët? O, Geri, më së ta me ku gjëra, mo. O, Geri... I tha shumë, falem nërë që nuk jam VIP, tha shumë, falem nërë që... Edhe i ka. Më së ta me njerëzit, a, është më tepër me gjëra ka që delikate. Më Pasaj me këto që po thua ti ma mërë mëndje që s'ke bërë fare audicion këtu në Big Brother, në zërë të Big Brotherin. Më falj, e kam bo ke konsulata e Big Brother VIP në Tarabosh, në Shkodër. A, po mirë.
Po. A ty po? Ashtu. Edhe prej natit që s'morën mund Big Brother, thash, kur s'mlin këta me e bo Big Brother mren, po e bëj Big Brother njështë. Me e bo në shpi me firen. Oh! Po mërë. Po si shkoj? U mlollën ta në tyrë familja, edhe fillin të uzan të tanë, ti donin gjithë me bo e lirin. Mentalitet fitue, si gjithë familjen e ti. Mas një ndem rolin, unë dhe bëja arbrin, se të shumë me lonë opinionin tim. Si me gjithë, mama dhe dhe me bëjnë një që dhe të me lonë opinionin e saj. Po, babi? Babs i lam atë qunin me zarf, që është mrap që gjithmonë që e bëzarfin. Ore, po gjyshja. Se gjyshen e kam e merak gjithmonë familjen tuaj, gjyshen. Gjyshja do bënd të palomën. Gjyshja. Po, aq gjyshja, aq paloma, njësoj të dyja në voglë. Po banorët e tjerë? Për banorët e tjerë, erlë të ezë jam shpirë, allë tha, unë të bëj Beatrixin, tha. Por, nuk, por do nëmërë ka nuk du burën tim, tha, do burën në halës, tha. Oh. E tu këtë hullë, halëa, pëse me kush jam unë bora që të vishtin ma budër, një më një më bora, ha? Situatat si kleshme në familje, dhe me thënë. Shumë keqë, ele... Sa zgjati, ky Big Brother-i? Zgjati, gogja, rrath një orë e gjysë, po. O, plot një orë e gjysë, mo? Ti marroj, se fillim, ka se fënaja, kërret, intrigat. A, këpëten, e para që u përjashtu nga publiku, dhe paloma, gjyshja. Se, se gjyshja? E përjashtoj publiku. A, dhe ku gjyshja publiku? Kush? Mama. Ah! E dyti që u përja shtu po njët natë, do me thënë, nga produksioni, baba. Mama ja prap. Mama ishe dhe produksioni dhe publiku. E mori vesh baba, kur doli prej banjët, më kanë përja shtu mutha, dënde me përja shtu atë mamën, se përja shtu ndetë dhe, se mama ishe alë publik, alë produksioni, këndem? Nga vjen keq. Alla unë, kur niva tanë të shërë, tanë të gjëna, thash unë si arber, po dalë se në qësë pëm njën veshët, alla e lashë, edhe maroj me atës, maroj me atës. Unë bëllë? Maroj, Big Brother është fjep. Ore, se së më the, të shi Big Brother i vërtet. Ishe në një preferuar. Pa, e kam pas, Fjeralba. Në... Në si isha në Big, o, gjeri. Nga që e shumë e një në faqët, hajpa. Si vegim, o, të dalë gjitha ndej. O, gjeri, bëllë serios për tani. Ate, Benjadën e kam pas qef. E mirë është drejqi, e mirë është apo jo? A? Jo, jo prova që Benjada do ishtë të femne përkryme për gjdo burë shqiptarë. Ta të gjojmë njerë. A dim që? Mune është me i thanë kodin e banks, kodin e Facebookut, kodin e Instagramit, kodin e TikTokut, model alla kodin e Channel X-it, mune është me i thanë lirë shëfarë. Jo, jo, kjo të anjetë jemi realizë djenë, sepse ti e buri hapurje, pa sekrete. Jo me firal vjen se Benjada i ban lamshme. I ban lamshme i nga tronë. Betruti, Beruti, Petriti, Putrini. I ban lamshme. Ore. Po. O për Donaldin, qa me një mike? Më ka Arl Kec, me thamë drejten. Se? Jo që s'fitoj. A, mirë i doli ati. Po, po unë me nëjë shasa i shte shreja demet në horoskop, se të rëshin tonë. Demi, demi, hajde mërë demi, të demi, demi. Ha, se si shte? Se kemë gjyëgjëresha me i fjërën. Alla, i thoshin demi për mos në unik keqa. A mori tani. E vojnë shumë të një punë. E nesem. E vojnë shumë të në atë. Për te të e gjanave. Dhe të themi gjë, për të lutëm shumë të rimes nesh, tokë si radë dhe mërë një veshë leju, dhe mos të hapim shumë, se është mua beti mrenë shumë, Alla. E di që unë s'flasë asë njerë, gjitha sekretet me veta. Po, ty se vetë, e vetë dorën zjarë, po ju lutëm, dhe e themë një qka, ju lutëm shumë mos e hapëm, dakord? Alla, 301 ditë, Alla vjen vitiri. A, Geri, po ikë tani, ta që zonë atoja, hajdi ikë tani. Kjo ishte Portokallia për sotë të dashur miqë. Uroj që t'jeni argëtuar kuaj sa ne dhe së bashku të ritakohemi të djelën arshme. Të shëmë t'jeni knaqë, doftoj të gjithë aktorët në skenë për të kënduar himin, bashku të takohemi të djelën arshme dhe atë e mirupafshim.